Ku dashur miq të RTS Sport, ja ku jemi përsëri së bashku si çdo të hënë në mbrëmje me rubrikën sportive për të analizuar se çfarë ka prodhuar java e 19 e Abisnet Superiore, që duhet të nuk ka qenë edhe një javë kaq e qetë. Tirana ecën me hap kampioni, ka likuiduar këtë herë edhe Skënderbeun, edhe Kuksi ka fituar ndaj Egnatias duke e vënë në pozitë të vështirë në tabelën e klasifikimit, ndërkohë që një fitore shumë të rëndësishme ka marrë edhe Laçi ndaj Vllaznisë, por një fitore me shumë polemikash. Partizani ka bërë poker ndaj Teutës duke futur kampionën në fuqi në ujra të turbullta, ndërkohë që Kastrioti sërish ka marrë një fitore vërtet shumë të rëndësishme këtë herë ndaj Dinamos, duke bërë kështu që të largohet trajneri Bledi Shkëmbi dhe tashmë në ndecja blu do drejtohet nga Bledar Devolli. Golat e kësaj javi e keni shijuar në hapje të emisionit, në vazhdim do të shohim edhe kronika, do të analizojmë diçka ka prodhuar kjo javë, por do të shohim me shumë kujdes edhe rastet diskutueshme, sidomos në ndeshjen midis Laçit dhe Vllaznisë, ku Vllaznia ndjehet e vjedhur. Sigurisht që do të kemi edhe të ftuar special, po unë do ta nisja nga Shkëlqimuça. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Cila ishte ose cili ishte rezultati që të bëri më shumë përshtypje këtë javë dhe pse? Përshtypje tani futboll s'ka. Nuk të bën më përshtypje asgjë. Mirë, ndeshja ndoshta që ke shijuar më shumë. Ndeshja që kam shijuar më shumë ka qenë ndeshja e Laçit me Vllaznisë, që ndeshja që kishte ritëm, kishte dëshirë nga dy palët, bën ndeshje bukur. Ndoshta ajo që thatë ju, ajo nuk shkon, besoj, ajo që shpreha që thatë ju ka vjedhur. Po. Domthonë nuk shkon për atë ndeshje. Ndjehet e vjedhur. Vllaznia ndjehet e vjedhur. S'ka pse ndjehet e vjedhur, a bëri lojën e saj, Laçi bëri lojën e tij. Por në fund doli me 0 pikë. Gjithë vendimet më dukun drejta, sidomos edhe vendimja në ulimin e golit, më duket drejt. Sepse lojtari vuri duart dhe mori topin përpara. Mirë, do të shohim me Kredit Kolën këtë. Skapet mërzit Vllaznisë, sepse lojën e bëri të mirë, por duhet të shnojë. Ai fiton ai që shnon. Sigurisht që po. Ka fituar dhe Kuksi dhe me ne është Emiliano Musta, futbolisti Kuksit. Kënaqësi që jemi së bashku, Emiliano. Besoj se erdhi fitoria në momentin e duhur, ishit në një lloj presioni pas humbjes me Tiranën. Po, është vërtet, fitore e erdhi atëherë kur duhej, pasi normalisht vinim nga një humbje 4-0, që nuk është e lehtë për t'u kapur dier, por që ekipi reagoi në mënyrën e duhur dhe arriti të fitonte. Me ne sot edhe Ardi Behari, trajner i Shqipërisë U18, kënaqësi që na rikthyer sërish në rubrikën sportive. 14 gola këtë javë të 19, Ardi. Janë aftësi sulmuesish sipas teja apo kemi probleme edhe në fazën mbrojtje tek skuadrat? Po flas për gabime. Jo, më së shumti do t'i japja aftësi sulmuese të skuadrave, sepse i kanë dhënë theks. Por edhe lojrat, ndeshjet që kanë qenë ndeshjet respektive, ato që kanë pasur më shumë gola, kanë qenë ndeshjet të pretendentëve me rival pak sa më të dobët, që kanë një kampionat tjetër për të zhvilluar. Me ne sot edhe Gerdi Axhiu. Kënaqësi, Gerdi. Mirëmbrëma. Dua të pyes pak për Dinamo. Largohet trajneri Shkëmbi, sa të vështirë do ta ketë Bledar Devolli që kanë një javë vërtet decisive, ka Partizani në kupë dhe më pas Laçin në kampionat, sipas seje. E para unë, së mund të them ndjekje që ardhi, por që ndjem vërtet realisht i mërzitur, i dëshpëruar për largimin, pavarësisht se vendimi që ka marrë Shkëmbi është një dorëheqje dhe ai e bëri tashmë atë veprim të tillë të tin, por që duke qenë se ai ishte personi ose ura lidhse, ose personi ndërmjetës për prezencën time te klubi Dinamo, që tashmë drejtoi prej disa muajsh, ai personi që ka lançuar katën emrin tim. Dhe dua ta falenderoj për suportin që më ka dhënë, edhe duke qenë brenda klubit pavarësisht pak larg vertikalisht, sepse ka pas angazhimin më të madh. Por për sa i përket Devollit, është unë jam shumë afër me të, edhe për pozicionin gjeografik të shtëpive, dhe takohemi shpesh, konsultuar. Biles, të dy ditë kemi konsumuar dhe në një kafe. Por që ai është profesionisht, është zoti punës, është zoti vedes, nuk kemi futur në detaje. Unë urojë shpresoj që... Ndërsa fakti që i ka dy ndeshje vërtet të rëndësishme, do tjetë më mirë për të, se sa me ndonjë ndeshje më thjeshtë? Si me ndonë, ndërsa edhe karikimi ose motivimi do jetë shumë më i fortë? Unë gjykoj që... Se Devolli njihet për atë grintën që ka. Është... Së më them thik me dy peresa, po është një moment shumë delikat për klubin dhe për vetë Devolli, sepse është një ndeshje që varen dhe fatet sezonit, është ndeshje me Partizanin,
nëse do të eliminohesh nga kupa, do të quhesh totalisht një sezon i dështuar dhe investimet që janë bërë. Qartë. Investime jo të pakta te ky klub, por që unë uroj, shpresoj që të dalin faqe bardhë dhe të vazhdojnë të ecurin pozitive, sepse të jemi realistë dhe ta themi, pavarësisht luatimin paraqitjet, po edhe mungesa e fatit ka qenë me shkëmbin në shumë ndeshje, do kujtojmë ndeshjen me Ignatian. Që rasti pa fund, apo dhe ndeshje e fundi me Kastriotin, ndoshta do të kemi... Po, do të kemi mundësi të diskutojmë, i urojmë mirëmbrëma dhe faleminderit. Dhe dua të pyes pikërisht për këtë aventurën e shkëmbit, që nuk eci kur tek Dinamo. Pse si pas teje? Ke ndonjë mendim të ndi? Po, për të rënë shkurt, mund të thuash pa cënuar, as pak personalitetin e ti në fushën e lojës, e ka qenë një futbolist i do mbetet i skalitur në kujtesën e futbollit shqiptar, ndoshta ishte një pesh më e madhe se sa që mund të mbante. Sepse ishim një moment që një skuadrë ndërtohet nga e para, ishte një punë që filloi nga zero, si më thënë, dhe në kësi rastesh nevojiten ndoshta kapacitete më të fuqishme, nuk klasitisht e vetëm në anën teknike, por edhe në anën njerëzore, sepse një trajner, sidomos në kushtet shqiptare, ku trajneri bën shumë çka, jo thjesht punën e tij që bëhet zakonisht sot në botë, duhet marrë përsipër shumë më tepër se sa ana teknike dhe kanë të bëjnë edhe pjesë e karakterit, personalitetit që në kësi rastesh kërkojnë nivele të lartë. Sigurisht për ndeshjen midis Kastriotit dhe Dinamos do të flasim më pas dhe sigurisht do të japim vlerat edhe Kastriotit që ka arritur një fitore vërtet shumë të rëndësishme duke hapur kampionatin sërish aty në fundin e tabelës, po dua një mendim edhe nga Muça për këtë dorëheqje të shkëmbit. Është normale sepse po e marrim kështu, po marrim numra të tjera. 19 javë, 57 pikë, marr në vetëm 19 pikë. Po. Kushdo që thishte trajner nuk ka mundësi. 57 sikur s'ndalin llogarit, po aty afër. 3 herë 19 bëjnë llogari. 3 herë 19 në 57. Mirë, që ke mirë me atë. Nga 57 në 19. Flet me inxhinier, nuk po flet. Është politikan. Problemi janë numrat që 77-42. Po. Problem. Un jam i kësaj i krau tjetër, un jam i shoh. Tani numrat nuk dalin, sepse normalisht për ato investime. Ne 12 gola të shënuar që nuk është statistik. Do e rishikoja pozicionin tim dhe shkëmbit ju la shumë kohë. Domthonë ishte me fat që kisha të staf që e mbajti gjysë kampionatit. Se rezultatet kanë qenë dobët e që në fidhim. Tani, problemet brënë nuk i di, por nuk kemi partë e Dinamo, diçka që në japi shpresa që këj... Pra bëri lëvizjen e durë, thuajte. Besoj se ka në të momenti, sepse kjeda anë morale me presidentin. E kuptoj. Sepse, më abetet që në fidhim kam qënë që Dinamo duhet të esë patën të ishte të 3-4 ekipet e para, pastaj... Pretendimet kanë qënë. Tani, pëthuise ka dalë, është po lufton për... Për mbjetes. Për mbjetes. Nuk po them që gjithë numërat, gjithë ambjenti, gjithë është që shkëmbi ka kuptu shumë mirë, presidenti ka dhe në ko. Kemi qënë gjithë tra njerët, kemi ikur edhe... Kemi ikur edhe në momenti që nuk ashtu. Edhe duke qënë kampion, edhe javën e parë. Kam dërë kampion o kam ikë. Po pra. Nuk ka të bëjmë atë. Ku ishte ajo në Berat? Tani janë gjëra s'ka rëndësi, i kemi provu gjitha, po them, kemi provu edhe shkarkimet, kur kemi pas rezultatet dopta, dhe kur kemi pas të mira, por shkëmbi ka bërë i veprim normal, që duhet bëndë, sepse presidenti me atër ka pas mardhenje shumë të mira, nështë kemi, i kalën gjysmën e kampionatit me. Qartë, Gjerti, qëfar dojë të shtojë, për të ndodhur këtë tem? Mos më përqe kur të bikë të rolin e Servili të lajtë luji, por që të që një lijme atët presidentit, marrë veshë, sepse unë nuk e kam njohur më para, marrë veshë që me punojësit që kanë të biznesi vetë, kjo ka 15 vjetë, ka vazhdojnë me të njëtit njërës dhe... Ka është njëri që uje besim, uje besim njërëve dhe të njëtë njëgjë bënë edhe me mori përgatitës atletik, mori një të familjes abazajnë, tani me stafin, devollin, gjafën, trajnë për tjera që është bërë një lëvizje tjetër, është prapë zëndësuar nga një akademisë, në më thënë, i beson familjes, i beson njërëve që punonë, bashkëpunonë. Mirë, ndërkohë, i urojmë mirëmbrëma dhe Klajdi Kolës, që si që thash, si gjithmonë, rasti i diskutueshme do të shihen me shumë kujdes në rubrikën sportive, por dua të pyes pak për javën dhe sidomos për atë ndeshjen shumë të përfolur të kësa javë midis Laçit dhe Vllaznisë. Përgjithsisht,
ndeshjet e tjera kanë qenë ndeshje të qeta, nuk kemi pas ndonjë kontestim të madh, vetëm ndeshje normale pritej që të kishte raste të prodhonte më vjol. Megjithatë, kontestimet më të mëdha për mendimin tim i ka shkaktuar caktimi i Hamitit në këtë ndeshje. Po pse? Po sepse kishin raste të mbartura ku Hamiti kishte gabuar në dëm të vllaznisë në sistemin VAR dhe kam përshtypjen që në gjitha polemikat kanë ardhur pas pra tek kë, për shkak të penaltisë së mohuar. Megjithatë, ne rastet do t'i shohim një nga një dhe kemi dhe raste për të interpretuar. Mirë. Kalojmë tek shifrat e javës 19. Kemi patur këto sfida dhe këto rezultate. Kastrioti Dinamo 2-0, Tirana Skënderbeu 3-2, Deuta Partizani 0-4, Ignatia Kuksi 0-2 dhe Laçi Vllaznia 1-0. Renditja pas javës 19 është kjo. Tirana kryeson me 43 pikë, Laçi 37, Kuksi 34, Vllaznia 30, Partizani 25, Deuta 21, Dinamo 19, Skënderbeu dhe Ignatia 16 dhe Kastrioti 15 pikë në fund të tabelës së klasifikimit. Do ta nisim nga kryesuesit. Tirana vazhdon me hap kampioni, fiton ndaj Skënderbeu. Tek fitoria është rikthyer edhe Kuksi ndaj Egnatias, ndërkohë që edhe një fitore shumë të rëndësishme ka marrë Laçi, siç e thash, ndaj Vllaznisë. Ndjekim kronikat, kthehemi të diskutojmë studio. Tirana vazhdon momentin e mirë dhe marshimin e saj në krye duke ruajtur distancat me ndjekësit e afërt. Brenda parashikimeve Bardhë Blut nuk vuajtën përballë një Skënderbeu që po kalon një moment delikat të sezonit të tij. Në arenën kombëtare java e 19 shihte dy skuadra me vektor të kundërt në rrugtimin e tyre momental. Mjaftuan 15 minuta për të shmangur hipotezat e surprizave. Forma e Seferit shkon paralelisht me atë të skuadrës dhe sulmuesi gjen golin e avantazhit dhe të 11-tin personal në kampionat, duke kryesuar listën e golashënuesve në një tjetër simbioz me renditjen e Tiranës. Për Korçarët u bë kështu edhe më ndërlikuar sesa në nisje. Detyrimi i reagimit rezultoi më i vështirë për të gjetur përballë cilësive të kundërshtarit dhe qetësisë prej avantazhit. Dhe pas disa mundësive prej palëve, cilësitë e shfaqura në forma të ndryshme dalin sërish në pa në golin e Limajt. Si shpeshherë spektakolar, numri 10 i Bardhë Bluve gjen golin ashtu si edhe në fazën e parë ndaj të njëjtit kundërshtar. 2-0 në pjesën e parë, gjithçka duke e vendosur, madje edhe më shumë 4 minuta pasi nisje e dyta, në një moment që Shërbeu për golin e parë pas rikthimit në kampionat të brazilianit David. Në fund të një aksioni ku topi kaloi nga këmbët e dy golashënuesve të mëparshëm. Rrjedh sinkronike paralajmëruar deri në minutën e 66 kur Skënderbeu nisë të refuzoi largimin pa shenja nga kryeqyteti. Mosdorëzimi i shfaqur me vonesë që gjithsesi ngjet ngushtimin e rezultatit në 3-1 pas golit të kapitenit Zguro. Tirana pak e shpenguar luan disi lirshëm, krijon, godet shtyllën me Seferin, humbet rasti dal me gjumsin, por edhe lejon. Dhe Korçarët nuk refuzojnë të provojnë të gjejnë diçka më shumë. 11 metrësh i minutës së 94 i shndruar në gol më pas nga Mensa, ngre për ta disa pengje mbi zgjimin e vonë, që nuk vlen më shumë se sa ngushtimi më tej rezultatit, por jo për pikët. Ato etiket për cilat Skënderbeu ka aq shumë nevojë dhe që nuk i gjen për të tretën herë rresht. E vështirë të ngushëllohet me gjetjen e golit pas 5 ndeshjesh pa të. Tirana mund të shqetësohet për lëshimet në funda, po dëmtimin e hoxhallarit, por jo për renditjen që thot vend i parë me 43 pikë, me sulmin më të mirë dhe mbrojtjen më të mirë. Rrugtimi të kryesuesve nuk i ndahet Laçit, që konfirmohet forca e dytë dhe ndjekësi Bezdisës. Kurbinasit fituan për herë të parë në këtë kampionat përballë Vllaznisë pas dy humbjeve në fazat e para. Një humbje pa kapërdir nga Shkodranët, të cilët implikojnë edhe gjyqtarët në fatet e takimit. Gjithçka referuar një momenti të diskutueshëm në minutën e 26. Vllaznia kalon në avantazh me Gjurgjevic, por gjyqtarët i kthejnë pamjet e aksionit pas dhe për një prekje të topit me dorë nga Da Silva në nisje të tij e çvlerësojnë. Protestat e Bërdariç do të kenë vetëm fillimin në këtë moment. Ndeshja ishte e bukur dhe me ritëm në fakt. Keqardhja e kuqe bluve vinte edhe prej faktit se ata rrallë arrin së fundmi të shijojnë gola të tillë dhe vetëm loja e rastet nuk po mjaftojnë më. Laçi duket në një nga momentet më pak brillante diktuar prej kundërshtarit, por dhe prej boshllëkut në mesfushë të lushkjes së larguar dhe sheu të pezulluar. Do të përfitonte kështu Daj Sinani për t'u dhënë ndoshta përgjigje për seve mbi rolin e tij të titullarit. Më parë Mazreka e përfiton në krahun tjetër nga një naivitet i Da Silvës të fitojë një 11 metrësh kaq shumë të rëndësishëm, të shndruar më pas në gol nga goleadori Guindo. Dhe më pas reagimi i naçorit Shkodranëve do të jepte mundësinë portierit Dursak të tregonte aftësitë e tij në 2-3 raste të mira shënimit të Shkodranëve. Dëshpërimi i kuptueshëm i Bërdariç dhe të tijve, për më tepër kur edhe goditja Aralicës u ndal nga trau. Gjithsesi, për te i fatit apo pretendimeve të tjera, problemi gol duhet të gjejë një zgjidhje te Shkodranët. Vetëm 2 në 4 ndeshje nga të cilat 1 me 11 metrësh po çojnë dëm gjithçka që ata po prodhojnë.
Laçi tregohet për të dytë ndeshjet cinik në shtëpi dhe për momentin kjo mjafton. Në kombinimet e fitoreve me humbjet në 4 ndeshjet e fundit, Kuksi gjen pikët e skuadrat e fundit në renditje. Këtë herë triumfi i Veri Lindorëve erdhi në rrogozhim përballë Egnatias, e cila tashmë numëron vetëm 2 pikë në 4 ndeshjet e fundit. Skuadra e Ramadanit përsërit deri diku vetveten duke bërë mirë përgjithsisht në nisje të sfidave e më pas duke lëshuar e pësuar në vijim, sidomos në përpjesë të dyta. Pedro Augusto rishfaqet interesant në fushën e lojës si për të treguar hapur tashmë se është rikthyer dhe problemet personale i ka lënë pas. Por ndoshta duhet edhe pak kohë për të zgjidhur problemet e skuadrës. Problemet që për sa i përket sfidës bëhen më serioze në minutën e 31, kur Shqiprim Taipi shfrytëzon një pasim në zonë të Bashës për avantazhin e Kuksit. Një gol dhe një moment që duhet të shërbenin për të lënë pas dështimin ndaj Tiranës, kundështari kryesor për të ndjekur gjithsesi. Me shkurt ai nenden pa shënjestrën e nevojshme duhet të vinte pjesa e dytë për një tjetër gol. Performancat e ndrecës e meritonin që ai t'i kthej festës për të tretën herë në këtë kampionat. Por të munguar prej tetorit për një mbrojtës që hera herës provon të godas. 0-2 në minutën e 55 dha përshtypjen e mbylljes së sfidës, por për sa u përket 3 pikëve, për më tepër kur as Pedro Augusto i mbetur me 4 gola prej tetorit, nuk arrin të ndezë sulmin e Egnatias, me Rogozhin asit që ndjejnë më shumë se kur dihatjen e Kastriotit dhe shohin me shqetësim renditjen, ndërsa Kuksi vijon të besoj se kampionati është ende i gjatë. Kronika ishte përgatitur nga kolegu Kristo Thoma, do ta nisim nga fitoria e Tiranës ndaj Skënderbeut. Atëre, Muça, Tirana fiton me Skënderbeun, por edhe pse po kontrollonte dhe rezultatin dhe lojën, përsëri lejon 2 gola. Ta zbërthejmë pak të ndeshje. Shikoj, ndodh kur jetë në të rezultatu më ndodh një mos përshëndrim. Pra e quan ndeshjen e mbyllur. Është e quan ndeshjen e mbyllur, na ka ndodhur gjithë vetëm. Por deri në atë moment, domthonë gjatë gjithë kohës Tirana ishte dominuese, dominoi lojën, bëri atë që donte, lojtarët shumë përqendruar, domthonë ajo fitore që ka bërë një pas një, i kanë dhënë atë frym grupit. Po. Edhe ka shumë dëshirë te Tirana në gjitha drejtimet, lojtarët i shikon përqendruar dhe lojtarët e sulmit kthehen mbrapa ndihmojnë skuadrën. Është një skuadër që funksionon. Po. Dhe shnon. Krijon dhe raste dhe shnon. Por Tirana mund të edhe ta kapësh në befasi kur në këto raste kur është kur humbë qendrimin. Kur humbë qendrimin, 3 gola ishin edhe mund ndodhi ajo, ajo që ndodhi. Por e rëndësishme që fitoi pikët, siç e tha dhe trajneri. Po Skënderbeu apo nuk i ka fuqi për të përballuar Tiranën. Shiko, në gjitha ndeshjet Skënderbeu luan, jep maksimumin, janë është një skuadër që është gjithmonë në fushë, nuk është një skuadër që tjetë pasive dhe luan me dëshirë për të fituar, po është skuadër s'ka cilësi, domethënë edhe pson edhe gole, nuk është. Pastaj e kemi parë që në tonë ndeshje s'ka marr pikë, po vazhdoi me këtë lojë domun, po vazhdoi kur filloi me skuadrat që ajo i ka rivale. Pak rivale direkte. Është më mirë. Është një skuadër që nuk i ka rënë, si thua, ajo nga humbjet që ka bërë, por nuk i bie për çdo gjë. Po ta shikosh në lojë, ajo gjithmonë lojë domun, luan. Vjen edhe në Tiranë edhe luan. Duhet të jetë çik më kujdes me taktikisht që ta kuptoj me kë luan. Nuk është një soj të luash me Tiranën, e të luash dhe me një skuadër tjetër që me Tiranën që ka të sumë, të luash hapo me Tiranën shumë. Trajneri duhet ta kuptojë që të jetë me këmbë tokë, që edhe taktikisht punohet. Me Tiranën mund të ndoshit t'ia bësh lojën një çik të vështirë Tiranës edhe ta kapësh. Por Skënderbeu ka një natyrë që do të duhet fitoj, atë mentaliteti ka futur njëri dhe luajnë në çdo fushë që shkon luajt për fituar. E pikërisht për këtë përshtatjen ndaj kundërshtarit duhet pyes Ardin për Tiranën. Duke qenë se pam që kishte hedhur dhe David që nga minuta e parë krah Xhixhës dhe Seferit Shehi në këtë ndeshje. Pra nuk e nisi për shkakun si me Kuksin që i rezultoi goxha mirë sepse fitoi me 4 gola. Po së pari nuk janë dy ndeshje të ndryshme. Nëse ndeshjen e parë Shej manovra sulmuese e Shejit ishte e përqendruar te kundërsulmi, si bazuar te rinisjet e shpejta dhe kundërsulmi dhe doli shumë e suksesshme. Kjo ishte një ndeshje që do Shej duhet të prodhonte futboll, duhet të sulmonte manovra sulmuese, duhet të ishte në front të gjerë. Dhe nuk ishte në shkallën. Është një ekip që mbyllet shumë mbrapa dhe mbron shumë mirë. Ishin rolet e kundërta, ishin rolet e kundërta, kështu që dhe lidhur edhe nga rëndësia e ndeshjes, nuk ishte rast më të mirë sa të prezantoje David për 90 minuta. Megjithatë ndeshja është ajo siç tha dhe Çimi, një ndeshje e interpretuar shumë mirë deri në momentin që u siguruan 3 pikët, u siguruan edhe goleada apo rrezikonin goleadë, se pas 3 zyrës kishim edhe 2 raste të tjera pa që mund të shkonin 5.
Pastaj janë luatje normale që erdhën jo vetëm si pasojë neglizhencës, po edhe nga mungesa, nga dalja e kapitenit të skuadrës dhe po edhe si pasojë e besimit që edhe trysnisë që krijoi Skënderbeu, Skënderbeu sigurisht që ka një kampionat tjetër, nuk është për të matur me Tiranën, por është skuadër që është për të vlerësuar dhe unë nuk jam dakord me çimin të pjesa taktik. Ai Skënderbeu taktikisht vendosim ne, po ti shikojmë edhe golat, sidomos goli i parë është në goditje standard që në një kënd të pamundur që nuk duhet të ndodh në këtë situatë. Tani ç'do të bëj? Ai ka vendosur edhe në goditje standard, i kanë dhënë edhe detyrat. Tani se anticipon ai edhe e çon topin në rjet, është një nga detyrat kryesore të mbrojtësave në vendosje. Gjithsesi ishte një ndeshje që Tirana po tregon prepotencën e saj. Fakt shumë interesant është që sulmuesët janë shumë efikas. Kanë një thes me gola. Edhe David që ishte rishtas në formacion shënoi edhe ai. Kështu që është një augur i mirë i Tiranës, është vazhdon ajo puna e shejit që përveç gjithë të tjerave të mbajë edhe larg presionit të skuadrën e Tiranës. Që është i njohur te klubi i Tiranës. Emiliano, kaq e frikshme është kjo Tiranë sepse edhe shifrat edhe loja flasin për Tiranën. Asha mund të flasin shumë për Tiranën, pasi është në vend të parë, por gjithsesi mendoj që kampionati është akoma i gjatë, sepse eksperienca ka treguar që kanë qenë shumë ndeshje dhe shumë kampionate që ka pasur shumë përmbysje. Por që jo, me që e pe dhe vetë për balë në fush, ka që frikshme është apo ka dhe pika të dopta? Çdo ekip ka pika të dopta, po përderisa është vend parë, Tirana ka më pak pika të dopta se ekipet e tjera. Por që besoj që shumë gjatë kampionati dhe edhe Tirana do ketë luhati dhe saj. Pra është ajo që kolegu Kristothoman në kronik, që Kuksi beson që duhet të besoj që kampionati është i gjatë. Pa tjetër që besojmë, pasi nuk është se jemi 20 pikë mbrapa dhe kam mbaruar zgjedhjen. Po edhe 9 nuk janë pak. Po edhe 9 nuk janë pak, po kemi edhe dy përballje direkte me Tiranën. Tirana ka edhe dy derbi, ka shumë ndeshje të forta. Mirë. Gerdi, vërtet Tirana nuk është kundërshtari i Skënderbeut. Megjithatë janë 4 humbje rresht për skuadrën e Memellit. Dhe ishim mësuar në një farë duke futur dhe kupën këtu brenda. Vetëm në një farë mënyre duket sikur është në krizë rezultate. Çfarë po ndodh me skuadrën e Memellit sipas teje? Është një problem kur familiarizohesh me humbjen edhe do të dalësh sa më shpejt, pastaj ndeshja e radhës është me një kundërshtar të vështirë që ka objektiva madhor. Pastaj të pret, shikon kalendarin dhe shikon pastaj kur i ke ndeshjet me kundërshtar direkt klasifikim. Por që Skënderbeu, tha dhe Ardi, e bën atë lojën e vetë, ndoshta nuk i ka njerëzit brënda që të finalizojnë dhe të marrin përdore skuadrën, se në qofë se do të kishë tjetër budget, fakti që i mungon ai budget në krahasim me skuadrat e tjera, e penalizon të fakt. Është një skuadër e bukur për të parë, vendosen mirë, luajnë bukur me mendim, me koncept, dalin sulm, por në finalizim qalojnë sepse nuk e kanë atë forcën goditëse. Ndërsa Tirana, unë e kam komprometuar sa herë që kam qenë këtu, dhe më ka qelluar që ka qenë në javë të mira, në ndeshje të mira. Dhe tani ka krijuar autostimën, i jep edhe pozicionin klasifikim, po edhe paraqitjet, shifrat e thatë dhe ju. Mua më ka bërë një gjë përshtypje dhe e mora përgjigjen në një takim me ndihmës trajnerin e shejt. I thash si ka mundësi të ta bë Vllaznia për fund për 90 minuta, të vetmi ndeshje që kemi parë që është Tirana ka qenë dominuar nga kundështari, që ndodhi, tha që ndeshi. Tha, vinin nga 10 ditë pushime, sportistët, dhe ishin pushime, tha, me sa kuptohem, tha, ishin pushime pasive, dhe këshin një javë, tha, dhe nuk ishin në ritëm, tha. Dhe ne kështu, dhe më duk një logike, si justifikim. Më duk një argumentim logik. Por që kjo Tirana është shumë pragmatiste. Është u tha që është efikase në fazë sulmuese, por edhe pjesa e lojtarëve të huaj kanë marrë atë ADN-n e Tiranës, grintën, luftojnë në çdo top, janë gjithë, mundojnë të gjejnë sinjalin e parë e Seferi që nga vije parë, ndihmon Xhixha, ndihmojnë fazën sulmuese, janë gjithë poshtë vijës topit. Pastaj në fazën sulmuese është një skuadër që si Vllaznia, sulmojnë me 5, me 6 forca herë pas here. Por janë dhe efikase, edhe shënojnë. Po janë. Sepse Vllaznia mund të ketë sulm shumë mirë, krijon raste, por nuk po shënon. Edhe kjo është një ngjarje shumë e madhe. Në dysh mesfushor
Lini nga 22 e kemi thënë. E totra janë lojtarë që njohin shumë aspektin ofensiv. Absolutisht. Dhe shumë dhe kanë fantazi. Ndryshe nga Shkodra që pa. Është ndërkohë se Feri një ditë pas ndeshjes në për Panorama Sport ka deklaruar që ndrimi i Hoxhallarit, dalja e Hoxhallarit nga fusha e lojës na krijoi atë çrregullimin ku pësuam edhe ato golat që erdhen golat e psuar. Mund të qëndrojë kjo, Fatmir? Në veçanti, jo, po në tërësi them që është një zite, për mos veqyt kombanë, ajo që ndodhi mbas 3-0. Sigurisht që në futbol ndodhë, si sa dhe muqe që ka, kemi parë dhe përmbysje spektakolare të karaktereve edhe më të rënda. Po përgjithsisht, kanë qenë, kur skuadrat kanë qenë të balancuara, po thëmë, dhe mund të këtë ndodhë që rivalit këtë kaluar në e përsit, këtë qënuar 2-3 gole dhe të vi i përmbysja. E them këtë duke patur nëse kemi parasysh situash forcat barabartë. Po kur ti dominon gjatë gjithë kohës, nda një kundështari që edhe në letër duhet ta mundësh, ajo që ndodhi mbrapa, është vërtet për të patur në vëmendje. Jo thjesht pikpamje rezultat, po ajo që bëri përshtypje është që në 3-1, që po themi ai goli mund t'i vinte edhe pak rastësor, skuadra, e tërë skuadra u vu në vështirësi. Më thonë, ishte shumë më e pranishme skuadra korçare në gjysmë fushën e Tiranës, sa që duke gjithë pjesat ku po bëj një ndeshje e dytë. E dytë, po. Në këtë pikpamje them që nuk është u çënua se goli dyti i korçarve u realizuan shtesë në fund të ndeshjes, po gjithsesi duhet patur kujdes se lloj-lloj situatash para që i dënë lojë. Mirë, Klajdi, ka qenë ndeshje e qetë, apo? Ndeshje e qetë, ka pasur tre momente, qyqtari i takimit ka qenë Laver Alla në dhomën e teknologjisë, ka qenë Yzeiraj, ka qenë momenti parë është pretenduar për karton të kuq, pa. Nga pamjet që kemi, nuk kemi të bëjmë me karton të kuq, është e drejtë mos ndërhyrje e sistemit VAR, është incidenti humbur nga arbitrat, por nuk jemi në limitin e kartonit të kuq. Tu kemi një mbajtje nga ana e mbrojtësit të Skënderbeut, dhe në protestë e sipër, kërkon fall Seferi, ka një, po them një hapje krahu dhe shkon dora tek fytyra. Nuk kemi të bëjmë me karton të kuq, pasi nuk kemi as goditje, as shtyrje ndaj... Pa, besë dhe është drejt vendimi për të vazhduar lojë dhe për mos të hapur sistemi VAR. Tu që ndronë falli, maksimum ish kartoni verdhë. Kemi momentin e shimit golit, të dytë. Ky është momenti, asistenti ka lejuar fillimisht lojën të vazhdoj. Golit të tretë, jo golit dytë. Golit të tretë. Të tretë. Pa. Më falni. Është shënuar gol, asistenti ka zbatuar protokollin shumë mirë, me gjithatë në fund ka ngritur flamurin për offside. Vendimi ka buar i ti, pasi duket qartë që futbolisti i Tiranës është në pozicion të rregullt. Goli është konfirmuar nga sistemi VAR dhe është sinjalizuar nga Alla. Kemi dhe momentin e 11 metrëshit në fundin e takimit. Kemi një vendosje të krahut në trupin e kundërshtarit, kemi dhe një pengim të këmba. Fillimisht gjyqtari Alla ka vëshëlluar për faull jashtë zone, duket qartë, shohim vendosje të krahut dhe të këmba kemi pengim. Është akorduar faull jashtë zone, më pas ka ndërhyrë sistemi VAR, ky është fakt që kontakti është brenda zonës dhe nuk kemi të bëjmë me rishikim në fushë, por dhënia më njëherë vendimi që është penalti. I drejtë vendimi sistemit VAR. Okej. Këto ka qenë rastet në të takim. Raset. Mirë, këto ishin rastet diskutueshme në ndeshjen midis Tiranës dhe Skënderbeu, ndërkohë flasim për fitoren e Laçit ndaj Vllaznisë. Muça. Vllaznia i bëri të gjitha në atë ndeshje. Vetëm nuk shënoi, se edhe penalti vetë bëri. Unë mendoj që Vllaznia do merrte më shumë të ndeshje, sepse edhe Laçi nuk ishte në ditën më të mirë në kuptimin me lojtarë, domethënë, sepse largimi i Lushkës, Sheri nuk ishte. Mungesa e Sheut, po. Nuk ishte ai lojtari Kraut Djath, si ka i Zarubica ishte edhe i jo me probleme, domethënë Vllaznia kishte gjitha mundësitë që atë ndeshje ta luante mirë dhe të merrte maksimumin. Bëri lojën e saj, atë lojë që bëri gjithmonë me ritëm, me pjesëmarrje të mirë në sulm, domethënë merr pjesë në sulm edhe me mbrojtësit tansor, edhe me Gurishtën, edhe me Haka, është një skuadër që sulmon, por
te Porta pastaj ka probleme, nuk është skuadër që është cinike që ato raste që dalin të shnoj, sepse ti mund të krijosh volum loje, por por duhet edhe finalizimi, pastaj që të qetësosh skuadrën dhe ta kontrollosh ti lojën. Laçi më befasoi me ato që thash, nuk i kishte grupin e mirë, ka luajtur më mirë se ndeshën me Partizan. Me Partizanin fitoi, por nuk kishte një fitore që shkëlqeu, një fitore me një lojë jo të mirë. Kurse mendoj që luajti më mirë se me Partizanin, pati dhe momente të mira për të shnuar. Lojtarët i shikoi vendosur mirë në pozicione, skuadra funksionon, japin maksimumin gjithë. Ishte një pragmatist. Ishte një ndeshje e hapur, një ndeshje e luftuar, por mendoj që krijoi edhe mundësi, por edhe goli ishte edhe fat sepse lojtari bëri penallti që ndoshta gabimi Dasilvës. Ishte gabim. Po. Rezultati më i drejtë duhet të ishte barazimi, por në futboll nuk ka rezultat drejt, në futboll ka. Po, futbolli dhuron të gjitha surprizat. Gerti, dy gola ka shënuar Vllaznia në këtë vit kalendarik në 4 ndeshje. Madje ato ndeshje që i ka dominuar, si me Tiranën apo me Laçin, nuk ka shënuar dot. Pse mendon që nuk po funksionon pjesa e sulmit? Shka, unë jam i bindur që ju do thoni që po kur do të shënoi, që se pa. Edhe para dy javësh. Se ndeshjet ikin pikët ikin. Edhe para dy javësh e shpreh. Me Tiranën, ti lutesh. E shpreh këtu në studio dhe thash që shqetësuese për një skuadër është kur nuk prodhon, nuk ka afrohet portës, për një skuadër si Vllaznia që është sistematikisht dhe rrjedhshëm, logjikshëm, nuk është se është kazuale, nuk është se është episodike. Shkon me mendim që nga poshtë organizuar edhe pse ishte në kërkim të golit që mund ta kërkonte në një mënyrë ndoshta në presion ose tensionuar me topa të gjatë, prapë kërkoi me logjik, me topin poshtë dhe i pati rastet e veta. Unë jam i bindur që kjo Vllazni, pamarsisht e ndekut që po krijohet me vendin e parë, shumë shpejt do të dhe nuk paragaboj në këtë parashikim të këtij tipi, shumë shpejt do të jetë afër Tiranës, sepse po pritani se jam 13 pikë. Pamarsisht, po them, duhet gaboj shumë Tirana që të jetë afër. Se mund të funksionoj për Vllaznin, po duhet gaboj dhe Tirana. E tham mosta kanë ndeshën nga dy herë me Secilën. Po 6 ditë janë, po 7 ditë. Pra, edhe 2 javë Tirana mund të bëhet çfarë. Mund të shkëputet akoma edhe këtu dia. Që do ndeshet me Kuksin, të gjitha ndeshjet janë vështira. Është Kastrioti Kruaj që nuk të fal më. Është Eknatia që do të përpiqet maksimumin. Skënderbeu dhe tash s'ka çapret më. Dhe Dinamo pritet kthesa. Dinamo nuk diskutohet. Kështu që janë gjitha ndeshjet ashtu siç mundi Dinamo Kuksin. Që ndoshta shumë pak dhe e besoni, por që e mundi të bindshëm biles. Unë them që kjo Vllazni në qovë se do të menagjojnë mirë të situata, dhe nuk e di, roj shpesoj që mos kemë probleme pagesa, shënë, se Vllaznia çdo vit në njerë e nëzirë në një problematik të tilë, unë jam i bindur që do tjetë shumë afër kreut. Ndo shta jo për ta fituar, sepse ka qënë është gëgja larkë, por që do tjetë aty, sepse prodhonë, bindë, dhe nuk është se po e vë një skuadër për fund në kampionat shqiptar që themi që e ka dominuar për 90 minuta një ndeshje, përkundër se ka qenë ajo në çdo ndeshje që imponon kundërshtari. Gjithashtu kjo çështje e pagesave nuk besoj sepse Vllaznia kishte probleme me pagesat kur menaxhoi nga bashkia, kurse ndoshta ka nuk kemi dëgjuar asnjë z. Ndoshta Gerti ka takuar në njëna Shkodra si deri tani ka takuar. Po, nëse ka ndonjë informacion dhe nuk na e thot burimi, pastaj është tjetër gjë. Jo, thash për të menagjimi i rasteve, jo. Nuk e asnjë informacion. Jo, s'ka lidhje. I kisha të menagjimi i rasteve, nëse se thash, nuk e menagjojnë keq të Donbasit në futboll, normal, edhe kur los mirë. Por nëse nuk menagjojnë mirë të situata, nëse kanë një problematik siç kanë pasur, nuk e di thash. Po kanë pasur sepse ka qenë dhe bashkia, tani të paktën nuk kemi asnjë. Me këta që janë privat nuk ndodh ne që kemi lënë nga 8 milionë nëpër dëgjohet kështu na. Kemi qenë me bashki, do të thënë me privat. Kjo është mohabeti, po ta shikosh Vllaznin në rrugë tim. Ka mangësi në finalizim. Duke marrë nesh me Tiranën, duke marrë nesh me Eknatin, që humbën 2 pikë brenda, në gjithë ato ndeshje ka prodhon lojë. Në këndvështrimin tim, shiko, është vërtet që është një nga ato ndeshjet që ju me drejt thatë që ndeshje që ishtë më interesante javës, dhe kjo ishte ndeshja, krye ndeshja javës, të themi. Si e shikoj unë Vllaznin, unë pash një Vllazni që ishte si me Tiranën. Mirë po, që ndodhë? Që ndodhë? Ne mjaftojmi me faktin që Vllaznia sulmon me shumë forca, dhe është vërtet që sulmon me 6 dhe 7 lojtarë. Dhe unë kam përshtypjen që ne nuk kemi një sulm
nuk e përcaktojmë dot çfarë sulmi është, është në krahët, është në qendër, është në, sepse edhe dy mbrojtësat e krahut kur marrin topin në këmbë, futen na brenda dhe kjo dëndësi që krijohet para zonës, përveç të tjerave krijon problematik nëse nuk thyhet linja, për të kush hyn. Është lojtar finalizues, lojtari golit, lojtar golit. Dhe dëndësia ndonjëherë nuk e lojtarëve para zonës repsis. A nuk po gjejnë, ata nuk po gjejnë. Po pra, krijon këto, krijon këto problem. Një lunjëri, një lutje. Edhe që këtu dhe ai Zinedine, ai Zidane, Zidane, ai lu larg portës, është lojtar që ka talent. Lu larg portës. Domethënë ja lojta Lativi nuk është lojtar që është tipik që shnon. Sepse në minutën 16 ishte në 5 metra me të brendshëm. Se marrote loja të brendshme. Domethënë kurse lojtari brazilian luan gjithë fushën dhe ai nuk është lojtar tipik që bë gola. Problemi i Vllaznis për mua është problemi ai lojtari i golit. Dhe unë këtë them. Dhe unë këtë them çmimi. Një rast i del, bam. Po, pra, pikërisht. Dhe unë them këtë që unë them tani unë pranoj kushtet edhe me fol edhe me Matko në rast tjetër. I thash, si është problemi i Arizës? Mund duket lojtar që është i vetmi që është tipik që mund të luajë qendër sulmues. Ai i tha ka probleme psikologjike. Pa të shpëllur në fund Arizës. E ka familjen larg. Domethënë, ai ishte vetmi lojtar që ditë luajnë pyk. Është që ka, si që thosha për skuqin e Dinamos, është lojtar i vetëm që mund të luaj pyk dhe Dinamos e vuri asnjëherë pyk. Jo, Gerda. Sa shkoi te Partizani, luti 3 nesh ka bërë 2 gola. Në Mogerdin. Do të thotë, në qofse. Ti luaj sa dush, po s'patë Seferin, po s'patë Xhixhin, tre golin, po sa dush lojtë. Duhet të lojtarë. Vlen loja kur s'bën golin dhe s'merr pikën. Futi topin rrjet, edhe ma të këtë tha, ne s'po bëjmë gol, tha. Dakor, dakor, që një qëmëse... Gjeti ta maroj logikën në okay. Arti si dhe... Shume, maroj, këtë të tash, edhe të tre më kuptojnë një ashtë masë shumë, atë që duhet të them, dëndësia e lojtarve para zonës repsis, në një zonë të ngusht, në formë hinke, shpesh herë si jelë probleme në finalizim, sepse nuk kemi një mënyrë loja, po themi një sulm në kra, dhe do krijon mekanizmat që të shkyn topin e vjet me një linë të shkallëzuar, ëh? Po. Por unë mendoj se përveç mungesës së këtij lojtari të gol që thotë Çim. Por mos harojmë një, vërtet shënojnë te Tirana Xhixha, Seferi, Limaj. Ama edhe nga vije dytë të vinë Totre, të vinë Limaj, edhe të godetet shënon gol. Te Kuksi kemi të njëjtin fenomen. Në mos shënojnë lojtarët që vinë nga vijet dytë. Kështu që për mua kërkohet çik me nxitim, nuk është, domethënë janë në presion të jashtëzakonshëm për të vajtur te fitoria. Kjo është ajo që i pengon është kthyer në një faktor frenues për Vllaznin golin. Qartë. Gerdi. Shko, unë i kam parë rregullisht sepse më të rëqin janë skuadra që edhe Kuksin. Luajn bukur. Edhe Kuksin i shoh me qejf sepse fakti që sulmoj me shumë fosta edhe nga ana teknike mundohemi që të shkojmë diçka që si e interpretojnë. Po. Mo vllaznia më pëlqen. Fakti që mund të jetë nga skuadra kamerë shqiptare që pjesëmarrje Gurishtit edhe Hakajt në krah janë të dy mbrojtësat anësor kursor. Ardi thot me drejt për të ndeshje që nuk e kanë prekur vijën fundore, që kanë pas tendencë nga brenda, por Hakaj i dha topin minutën 16. Na bojë. Mirë, qartë. Në këtë ndeshje. Ai mbrojtësi anësor dy herë të dy ndeshjet e tjera janë Musta Tak buri golin e. Janë sistematikisht prezent, ata kërkojnë gjerësinë edhe me Jaku është, ja rasti. Tash ajo është. Edhe Gurishta ka bënë dy krosime shumë të mirë. Ora, problemi është sulmuesi, po spati ti një sulmues që ta ngrohë skuadrën. Ora, skuadra është shef syt, i ka sytë këtu. Jo, ajo që po them. Ne kemi qenë, kemi luajtur gjithë futboll, kemi pas një orë, kisha në kohën tonë kishim Agustin, fillon të loja, dje ishte 1-0. Ajo që po themun... Kishim lojtar të ngrof. Ato nuk kanë një lojtar të ngrof. Një futet Djordjevic, hiqet... Dhe s'po lu mirë, Aralica, s'po lu mirë kjo. Ajo të fusim të tjetër. Kryon në ekip atë... Ajo që po themun... Për ne po themun... është fakti që... Për të ambyllë? Mirë po lyrë ato. Për të ambyllë. Është fakti që kjo vllazni godet portën. Kanë tre ndeshjet e fundit, lojtari më i mirë kundërshtari ka qenë portieri. Dhe nuk më gëdasin. Ka bërë pritje dhe Dajsinani. Dhe portieri pjesë e ekipit kundërshtarë. Dakor, pra. Por harrojmë ne 6 gola që shënoi Dinamos, që nga do që të gjuonin çuditërisht pikërisht kundër Dinamos, hyrin të gjitha brenda ditë. Edhe thoshim që vija ofensive e Vllaznisë që të fikin të gjithë, shënokan edhe ai mesushori shënoi pastaj Eurogolin në fundin e ndeshjes. Por them, besoj që ndodh që mund të kesh 2-3 javë nuk shënohet, nuk finalizohet. Por kjo Vllazni, nuk e di kush e ka javës tjetër me Vllaznin. Dhe të shofë Teuta. Të siguroj që Vllaznia Teuta në Shkodër. Vllaznia Lumë Teuta.
do të sigurojë që do të shikojmë gola sepse nuk ka ku shkon në një bëri llogaritje. Nuk ka ku shkon, nëse prodhon sistematikisht e do të çnosh. Çiko ne folëm për Partizanin gjatë gjithë fazës ku flet, nuk ka finalizim, bo loj, edhe ku ishte Daja, edhe luta e mirë Partizanit, edhe organizuar shkote, nuk shnonte. Nuk shnonte më. Erdhi një lojtar tani, kanë shnuar gola, është tjetër frym, është një lojtar pyk që mund ta nënvlerësojnë njerëzit atë skukun, mund ta nënvlerësojnë. Unë që kam luajtur sulmues vetë, kam qenë trajner, unë çete Dinamo Pashë, është i vetmi lojtar që ka Dinamo. Qendër sulmues që mund shnoj është Kuka. E kam thënë që fillim. Dhe duhet të aktivizoj qendër sulmues. Ka cilësi. Ka luajtur përveç se ka bërë gola, ka dalë edhe ka humbur 4-5 raste të tjera. Po. Po ka shnuar dhe gola ka humbur raste. Nuk është është aftësia të dalësh dhe shnosh. Të dalësh para portierit. Prandaj po them, është aftësi për të gjetur lojtarin, për t'i dhënë besim, për të gjetur atë sulm. Që kur bën markatën, që kur e ke aty, po fillove ti tani që ndërsulmuesin kryesor që e ke. E fut një neshe, pastaj heq tre neshe. E fut. Sigurisht nuk do të marrë rezultat. Do ndikoj keq te skuadra, sepse Vllaznia ka bërë një markato, një lojtar e shiti ja dha Kastriotit, dy sulmues kishte. Aralisën e ka komplet jashtë forme, një sulmues ja dha një brazilian ja dha Kastriotit. Kajna. Po. Tani nuk fitohet pa një qendër sulmues. Ja të pyes pak Emiliano. Edhe Kuksi ka marrë lojtar, mori lojtar që di me bogola. Po. Midis Laçit dhe Vllaznis, kështë si rival më të vështirë në luftë për titull? Do të thoja, janë të dy ekipe shumë forta, por me qenë se unë kam vjetë isha pjesë e Laçit e shikoj Laçin si ekip që kur duhet fitoj, dit fitoj. Nërsa Vllaznia është ekip që luan goxha bukur, delë sulm, Vllaznia është ekip më shumë e bukur për tifozët. Ndërsa Laçi është ekip shumë cinike dhe kur duhet godasi... Pragmatisi, duhet rezultati, duhet goli... Edhe loj, Laçi zhvillon shumë loj, edhe loj, se ka shumë lojtarë të mirë që kanë vite që luajnë bashkë. Edhe në momentet decizive që duhet i fitoj, Laçi ka fituar gjithmonë ndeshjet. Dhe në fakt në 9 javët e fundit ka 8 fitore dhe një barazim. Pa diskutim është skuadra më në formë e momentet. Po, është ekip shumë i fortë. Pilës edhe në Laç ishe e mundi Tiranën, Kuksin e ka mundur jashtë. Laç ka marrë pik më shumë nga çdo ekipë. Po, më shumë nga çdo ekipë. Në fazën e dytë. 22 pik mori fazën e dytë. Kur Tirana ka marrë 17, e ka marrë 22. Plus ka marrë ato dhe do. Êshtë ekipë, me shikoj si ekipë shumë fort Laçi. Ndërkoj ishte një ndeshje shumë e bukur, Neri. Si kartolin edhe në një stadium të mbushur me tifozë. Pikërisht ashtu. Vërtet që bëj një ndeshje mirë, dhe ndoshta për të thënë ndonjë gjë tjetër përveç atyre që u diskutuan këtu. Ajo që më bëri përshtypje është kishte një diferencë. Diferencë në pash në ekuilibrin e skuadrës. Laçi për gjatë 90 minuta ka qenë një skuadër ekuilibruar. Edhe kjo detyrimisht i atribohet drejtimi, trajnerit. Jo se i ka munguar më përpara, po tani është e dukshme që skuadra ka një lloj ekuilibri jo thjesht të vendosjes, po edhe ekuilibër mental, psikologjik. Ndërsa Vllaznia ka momente që organizohet, domethënë nuk të duket si një skuadër që sillet profesionalisht në fushën e lojës. Sidomos pasi psoi golin, ka patur momente vërtet të vinë në vështirësi kur e shef që një skuadër e ndërtuar për të arritur nivele të larta ka lloj organizimi në sidomos një shkëputje reparte që zona të tëra lirë që mund të shfrytëzoheshin shumë më mirë nga Laçia. Mirë, përveshim më nga tani, se është ndeshja më e polemizuar, po të temi e kësa jave. Sikoj, fillimisht, për para se të kaloj të raste konkrete, në emisionin e parë që kemi zhvilluar në këtë vit të ri kalendarik, kam sqaruar udhëzimet e fundit që kanë ardhur tek arbitrat nga UEFA. Prekjet aksidentale të topit me dorë, kur pasohet tek shoku tjetër, nuk kemi të bëjmë me fallë. Po. Aksidentale. Tani, këtu kemi një rast shumë të polemizuar në këtë takim. Regulloria e thot qartë, prekjet e topi me dorë në mënyrë aksidentale
nuk kemi të bëjmë faull. Dhe në qoftë se pasohet topi dhe shënohet gol, kemi të bëjmë gol. Në rastin konkret, në këtë takim, ne duhet të bëjmë vlerësimin. Është prekje aksidentale topi me dorë apo prekje qëllimshme topi me dorë? Pa. Dhe pastaj të japim argumentin. Megjithatë, i marrim rastet një nga një. Fillojmë. Dhe i serojmë. Kemi rastin e parë, një ndërhyrje shumë e gabuar e Mustendanagic. Ndaj kundërshtarit, ky është karton portokalli. Gjyqtari nuk e ka ndëshkuar. Pse është portokalli dhe jo e kuq? Atëherë, gjyqtari nuk e ka ndëshkuar me karton të verdh fare. I vetmi kriter që e rrezon kartonin e kuq në këtë moment është sepse nuk e ka kapur kundërshtarin. Domethënë, këma ka shkuar për të luajtur për topin. Prekja e topit e ka çuar këmbën e sulmuesit të Vllaznisë tek kërciri i futbollistit të Laçit. Dhe vetëm kjo e bën karton të verdh. Nëse nuk do kishte kontakt për topin, takat janë të ngritura mbi lartësinë e fushës dhe do kishim të bënim me karton të kuq. Gabimi i arbitrit është që VSHL-n e ka situatën në kontroll. E ka situatën në kontroll dhe nuk dëshkon. Ky nuk është fall për këshillim, është fall për ndëshkim. Po. Kemi karton të verdh të munguar. Pra këtu nuk duhet të ndërhyjë VAR-i. Nuk ndërhyjë VAR-i. Okej. Vazhdo. Rasti më i diskutuar i takimit është gol i shënuar. Do doja vetëm të komentoja rastin e Da Silvës. Pa. Kemi preket topit me bark për para se topit të preket me dorë. Duket në opinionin tim që duart fillimisht janë në pozicion natural, sepse mundohet të mbrohet me topi që godit nga malota, por në moment të futit zgjatja e duarve ka bërë që topi të ndryshoj drejtim. Dhe me duart e zgjatura, topi ka marrë drejtim për para ku ka dalë dhe në pozicion sulmi dhe që është pasuar. Kjo preket topi me dorë, për mendimin tim nuk është preket topi me dorë natyrale, për arsye që u sqarova më lartë dhe këtu kemi të bëjmë me faull. Gjyqtari Amiti ka akorduar gol, është thirrur nga sistemi VAR, pasi ka parë pamjet, ka vlerësuar rasti që kemi preket topi me dorë. Po, Fatmiri. E para me kundërshtim për rastin e parë. Ndërhyrja e futbollistit Vllaznisë është për të vlerësuar nga VAR-i, sepse është ndërhyrje që mund dëmtoj, si që thonë ju, shëndetin e futbolistit. Kështu që VAR-i ndërhyrën, pastaj vlerësimi mund të bëjë, qëkoj të ashoj, po mos ndërhyrja e VAR-i, të themun, e ka lejuar atë të mos japi asë karton. Kartoni verdh të është është minimum. Minimumi që duhet. Po, se mund t'ishte edhe i kuq. Ndërsa tek rasti i dytë. Dhe gjë. Në qofse nuk reagonte. Në qofse Lajli thotë që është portokalli. Ai e ka shpëtuar. Ai e ka shpëtuar. Dhe është vetëm i verdh. Domethënë duhet të jepë kartoni verdh, nuk ndërhyn VAR-i. VAR-i ndërhyn kur është i kuq i kuq. Shikoj, Gerta, VAR-i ndërhyn kur arbitri ka një situatë humbur. Po, po ashtu. VAR-i ndërhyn kur arbitri ka një situatë, një incident humbur. Ai nuk e ka të humbur, arbitri ka vlerësuar situatën dhe për këtë ashtu nuk ndërhyn VAR-i. E ka vlerësuar, po ai nuk ka nxjerr të vërtet, po kshu e ka vlerësuar. Po edhe afër ka qenë. Dhe lojtari nuk është dëmtuar. Po sepse Fatmir dhe lojtari nuk ka intensitet të lartë në moment fundit mundohet. E rrezikshme. Tani ka edhe për të dytën, në rastin e dytë, më shtoj sepse nuk është i dora i ndryshoi drejtimin. Topi pasi prek barkun e futbolistit, logikisht merë për para ti. Kështu që dora, duart, nuk është se kanë bërë një veprim që topi për ikti një kratë dhe duart e këfirë në kratë tjetë. Ta marim rastin, oke, e diskutojmë rastin. Ska në rastin, barë fare në topi ka rarë, gjuën dhe në dorë. Oke, ka prek një pjesë tjetër të trupit. Më stujmë barë, topi ka rarë në kofsh, Një rast në kofë s'ka rënë e kofë, se të të gjimë në ku ka rënë, po. Temi që ka ndikuar. Si me kofë, mes dy kofë. Tani. O mu që do vendosim këtu tani se ku ka rënë. Në barkë nuk ka rënë. Të me thënë në trup. Përdorimi i zgjatur i krave, në mënyrë vertikale, aty ka bërë që topi të marri drejtim për para. Ja, duke qartë. Në kontaktin e parkë, ku po shkon topi? Në barkë. Po, ku po shkon? Në basi godet, në barë. Po ikë për para. Po pra, atërë. Po për para, po. Atërë, ka ndryshuar drejtimin dora. Dora ka ndryshuar drejtimin e topit. Duket qartë aty. Dora ka qupur për dora. Sepse topi nuk ka ikur në kraun e majtë të malotës, ka ikur në kraun e djatë të malotës.
Pra në një farë mënyrë duart kanë kanalizuar topin aty ku duhet që ai të mund ta merrte. Ai ka ndar topin të lënë shpejt, e kupton? Pastaj vari ka nxjerr. Pastaj ka të drejtë profesor Arti që thotë dora ka ndryshuar drejtimin se me bark do ikte lart topi, nuk do ikte. Dhe shpjegimi më i sakt i këtij rasti është topi pasi është përplasur në pjesën tjetër të trupit të futbollistit të Vllaznisë. Nuk ka shkuar atje ku ishte nisur, pra në krahun e majtë të Malotës. Ka ardhur në krahun tjetër të djathtë dhe ky devijim është bërë në duart. Pra kjo është gjithë seriozimi i kësaj situate. Jeni të qartë, Fatmir? Jo, nuk kam pa shumë. Nuk kam mendimin e vet. Pra është më flagrante në zonë dhe është pikërisht ky lloj interpretimi, goditje topit me kokë e sulmuesit, kapje e dorës së hapur, kalimi tek shoku gol edhe është dhënë gol. Edhe jashtë ka gabime, patjetër. Unë e kam të qartë që ky rast është ndeshja e Manchesterit. Jo, ai është. Po ka gabime, po patjetër. Ai është ai rast që ju po thoni. Ai udhëzimeve të fundit. Ai rast që ju po thoni është i dënuar. Klandi është hequr kjo pjesë prekje trupit dhe pastaj me dorë në rregullore? Jo, s'ka aty. Ai shikoj në rregullore është, por është pjesë aksidentale ose jo, e qëllimshme ose jo. Okej. Ku kemi qëllim për të shkruar drejtimin e topit? Është qartë, kemi rastin. Çështja e interpretimit. Është çështja e interpretimit, por këtu kemi dukshëm, nuk është se. Okej. Këtu kemi fall të munguar jashtë zone. Duket se kemi shtyrje pengim nga Deliu ndaj kundërshtarit. Arbitri nuk e ka vlerësuar për të tillë. Po. Në opinionin tim kjo është fall i munguar i pa dhënë për në favor të Vllaznisë. Pozicioni është shumë i mirë. Duhet të vëshëllëndë për fall. Në zonë të rrezik. Mënyra se si me tonin edhe me ritmin e që po e thua, po e thua sikur është në një zonë nga mbrojtja, apo është një zonë shumë të rrezikshme. Kemi momentin e minutës 52, është pretenduar për 11 metrash, këtu kemi një përqafim do të thosha nga ana e mbrojtjes, janë normale këto kapje në zonë. Këtu topi shkon te dora, jo dora te topi. Dhe unë në opinionin tim e vlerësoj pozicion natyral të krahut dhe nuk kemi të bëjmë me 11 metrash. Fatmir, e dakord se ti e polemizuhet në të lë raste. Tu qënë ka dakord. Me se cili ka të drejt, nuk diskutohet, pa tjetër. Shpun ka nese, a i mund të madhe, sulmuesi mund të madhe topim në gjokset, e ka eqë në gjokset topim? Ja, normal e këto dy luftime në zonë. Ja ka eqë në gjokset topim? Nuk është ai ka lëvizur dorën për të ndryshuar drejtimin e topit. Dora zotë. Ku është e di që nuk e ka lëvizur dorën? Për atë arsye. Zotë dorën. Duke që... Arbitri ka qenë arbitri topin nga kontrolli i sulmuesit. Arbitri është mjaft pranë aksionit dhe ka vlerësuar drejt edhe... Dere, te arbitrat, ky ishte argument shumë bindës. Pa ta nuk mund të ashtë arbitrin që ka majtë amë. Ky ishte super bindës i argument. Arbitri shumë pranë aksionit. 0-0 i kërë. Pare i minuti pranë aksionit, ishte i nuk diskutohet... Ke harku gjesë dheqës. Nuk diskutohet fare që për mbajtë i anje, për në opinionin tim. Kemi i rastin tjetër. Po? Ky rast është vëzhguar dhe në varë dhe nuk ka ndërë sistemi varë. Këtu është penalti e dukshme, është gabimi i sulmuesit të Vllaznisë. Duke të qartë që kemi të bëjmë. I pakuptushëm në fakë veprim, me gjithë të? Ka shkitur. Ka shkitur. I ka fut gjurin brëmë. Ma i ka vajt me intensitetin. I ka bërë dalin. I ka vajt me shkitur. Ka shkitur. Po që ka shkitur, i ka fut gjurin. Ose është për plasë momentin e fundit, ka parë topin, pasaj... është ndërhyrje e ka bume komplet. është ndërhyrje e ka bume komplet. Kjo ndërhyrje e ka buar, ka bletur... Ky vendim nuk ka nevoj për komend. Jo, jo, për diskutim. Mirë. Këto ishin rastet e diskutueshme në këtë ndeshje, tani flasim për fitoren e Kuksit ndaj Ignatës, e jemi dhe me Emiliano Mustën këtu në studio. Tani, nuk ishte dhe ndeshje ka që thjeshtë, u dukë sikur filloj me forcat të barabarte, deri sa shënuat me Taipin dhe më pas filluat ta kontroloni lojen. E vërtet, ishte ndeshje që nuk ishte ashe thjeshtë sa u du nga rezultatin fundin e saj. Ignatia lufton për qëndruar në kategori dhe ndeshje të brenda normalisht që do javi maksimumin për të marrë 3 pik ose 1 pik. Dhe e zidhëm në mënyrën e dur, pasi në momentin që Ignatia po mundohesh të luan të pak edhe në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë, ne goditëm dy herë dhe i shënuam, pastaj ndeshja shkoj të godonim ne. Në më tregosh pak qëfar thatë në domat e zhveshjes pas humbjes me Tiranën? Pas humbjes me Tiranën? Morët në një zotima, nuk e di. Jo, qëfar në tha? Futboli ndryshon nga java në javë dhe nuk duhet marrësh vendime ose drastike ose të bërë zotime. Thjesht e kuptuam që ishe ndeshja që nashkoj gjërë gjë keqë,
nga i pari tek i fundit dhe i vetmi zotim që është që të reagosh në javën pasardhse. Kështu që në javën pasardhse. Dhe jo vetëm në javën pasardhse. Në javën më të afërt, po normalisht që në çdo javë. Kështu që ne reaguam mirë dhe besoj të vazhdojmë kështu tash. Mirë, si e ke gjetur Kuksin, më trego pak duke qenë se ke ardhur rish tazi, edhe më thuaj pak edhe opinionin tënd për trajnerin Longo. Kuksin e kam gjetur mjaft mirë, do të thoja, që nga largimi im edhe rikthimi përsëri. Kam gjetur. Po pra mi krahasot pak këto dy Kuksin. Ka një entuziazëm, do të thoja, në dhomën e zhveshje dhe në stërvitje, ka një harmoni, ka i frymë ndryshe nga trajneri Longo. Është më shumë, do të thoja, si shok me futbolistës se sa në rolin e trajnerit autoritar. Nëse që ka edhe anët e mira dhe të këqija, por që deri tani është ka rezultuar në mënyrë të durë. Mirë, më shumë shënoje si mbrojtës të Partizanit se sa si sulmues të Kuksi. Kjo është thjesht për të të ngacmuar, po më thuaj pak si e sheh veten në këtë pozicionin e ri. Tash, në dy ndeshjet e para me Kuksin nga tre që kam zhvilluar, kam luajtur si sulmues kryesor, pasi kishim edhe shumë mungesa, edhe shkurta nuk isha akoma gati sepse. Dhe me iden un luaj ku vendos trajneri apo domethënë ndjen edhe vetë që mund ta bësh këtë. Tashmë trajneri e di pozicionin tim edhe nga biseda paraprake që kemi pasur përpara se un firmosja me Kuksin. Më ka thënë se në çfarë pozicioni më shikon, por nga lojtarët që ishin kontingjenti që kishim, ka menduar që edhe ma ka thënë dhe ma ka shpjeguar që unë besoj që ti mund ta bësh më mirë se gjithë të tjerët. Edhe normalisht që unë do mundohem bëj maksimumin, por që nuk dal dot nga lëkura ime kur i thon se pozicioni im është mbrojtës i majt, tashmë po luaj edhe pak më parë, kam luajtur edhe ndeshje të tjera si sulmues i majt apo me sfishor i majt, thua, kështu që edhe me eksperiencën që kam mundohem bëj më të mirë. Tani ti në brenda një sezoni ke bërë stërvitje me skuadra të ndryshme. Me Partizanin në pjesën e parë dhe tani me Kuksin dhe stërviteni edhe në të njëjtin ambient. Ka përshtypjen. Ku ndryshon stërvitjet nga Partizani tek Kuksi? Se kemi dëgjuar për këto stërvitjet e Longos me topin. Ashtu, çdo trajner ka filozofinë e tij. Patjetër. Edhe me Partizanin, por kemi pas trajner për Sordajën, edhe çdo gjë dhe stërvitje çdo gjë ka qenë mjaft e mirë. Edhe Longo ka filozofinë e tij, është trajner që kërkon pasat e shkurtra, kërkon dhe ekipin që të sulmoj me forca të shumta, ta nisim lojën poshtë, mos godasim topin e gjatë nga rivënjet fundore. Ndonjëherë rrezikojmë normalisht sepse u duk me Tiranën. Kërkojmë të luajmë. Jo, s'do të thoja me Tiranën. Me Tiranën besoj na dënuan në disa episode në fillim e lojës. Unë humbaj rast ku loja ishte 0-0, po të kisha shënuar mbase. Mund të shkonte edhe ndryshe. Mund të ndryshe në aksionin pasardhës Tirana realizoi, pastaj goditesh psikologjikisht edhe ndeshja merr një rrjedh tjetër. Po që trajneri Longo pëlqen lojën poshtë, shpejt, gjithmonë kesh mundësi pasimit. Por që ndonjëherë është rrezikshme duke nisur nga mbrapa, por që ka dhënë frytë. Pikërisht sepse e kemi diskutuar shumë edhe në rubrik. Nuk ka një plan B aty. Kur është e rrezikshme kjo nisja që nga portieri? Nuk mund të ndryshoj? Tashmë çdo trajner kërkon ta përmirësoj çdo lojtar që ka në ekip. Edhe trajneri Longo gjithmonë kërkon që thotë unë dua që çdo futbollist sot të jetë i mirë, nesër të jetë më i mirë se sot. Do të thonë çdo kohë kërkon që çdo futbollist të japi maksimumin. Pra do të perfeksionoj këtë lloj mënyre loje dhe i qëndron dhe beson tek. Në momente që je në vështirësi, normalisht çdo trajner në botë thotë mbieri topi përpara, largoje, po kërkon që të rrezikosh gjithmonë duke ndërtuar futboll nga poshtë. Bukur. Muça, kthehet tek fitoria Kuksit dhe në një farë mënyrë është edhe një fitore morali pas një humbje, po themi shkatërruese ndaj Tiranës. Si duhet patjetër për të futur përsëri në ritëm. Prap të jep shpresë, domethënë, me lojën që bën, është një skuadër organizuar, mirë. Ato që tha dhe Musta që është i trajner që punon mirë, loja vjen nga poshtë, ka logjik. Ka dhe lojtarë që i përshtat, plus edhe i kanë bërë dhe dhuratë mirë Partizani me dy lojtarë, me Mustën edhe me Gligorov, që janë lojtarë që di me lutë mirë me topin, janë lojtarë, Gligorov është lojtarë që ka eksperiencë, di me lutë në sulë, Musta është lojtarë që dhuratë që gjithdo ekipo, është si një dhuratë, që i bëri Partizani, sepse kishte mangësi kësi në këto pozicionë,
Tani ka më shumë lojtar, edhe me ardhjën e shkurtaj besoj një muaj edhe ai do futet në garë. Po Kuksi si lojtar është një skuadër që luan mirë, sidomos në organizim me lojës nga poshtë. Ka dhe lojtar ekspertë atë mes fushës, dita që akulloj topi mirë. Në vënë vështirësi, nuk është ekip si Shkodra dhe si Tirana që ka vertikalizim, luan shpejt e ishtë topin nga mbrojtja, po është lojtar që organizon lojën nga poshtë. Dhe normalisht pastaj te 30 metrat e fundit mundohet që të ketë shumë lojtar. Sepse akoma nuk ka i lojtar tipik aty agresiv që ta çitopin rjet. Ka pas lojtar, po kanë pas mangësi në këtë drejtim. Tani ka Shkurtaj që nuk ka gjendje fizike të durë, por lojtari ditë luaj mirë. Lëviz mirë ajo zonë aty, bën sponde të mira, është lojtar që vetë gjaktar goli, po ndoshta nuk është në momentin fizik më të mirë. Ndeshja e tash, po mendoj që është një skuadër që po ju afrua dhe pak Tiranës, do ta vëjmë vështirësi, domethënë Tiranën, Shkodrën dhe Laçin dhe këto janë katër skuadrat. Loj ka shumë, ka gati 18-17 ndeshje dhe natyrisht që për ndeshjen me Egnatin ishte detyrë për ta fituar këtë ndeshje. Nëse do lishin tu pik, pastaj do kishin probleme si skuadër. Ishte dhe nuk e vunë asnjëherë në diskutim ndeshjen. Pavarësisht në 2-3 rastet, por nuk e vunë asnjëherë në diskutim se. Po. Por ama këshillën ta dëgjuan te Kuksi se futu Shkurtë që nga fillimi. Siç the, javën e kaluar. Un kam qenë që me ndeshjen e parë, Shkurtë futet. Nuk ndeshja me Tiranën un jam po të isha un trajner. Nuk doja se kemi fituar, do të fusha problemi me konstruktin që ka ai. Lore vetë do e kisha futur aty tretë aty si fitim. Dimë me futboll. Dakor para. Dimë luta e zonë aty, dimë ashtu topin, atë topin që erdhi. Mirë, konstruktin që ka ai ka delikat. Ai mund ta fuzë në rrjet. Dakor, po kjo skeletin konstruktin e ka shumë delikat. Por mbase nuk e ka formën e durë Shkurtaj. Ë? Te rasti që humba unë, në basë e Masini... Do të fut për 10 minuta për i gol në ndeshjen e parë që jo, ishte momenti që ju s'kishit atë ditë. Trajneri, normalisht që do Shkurtaj në lojë, por mundohet të ruaj pak që mos pësoj dhe një dëmtim dhe të nga mungoj me gjatë. Ajo nuk është që ka arë nga pushimet më burit, ka arë nga aktiviteti. Nga aktiviteti ka arë nga për nga vëset dhe thujtë dhe sësh në formë. Ka qenë dëmtuar. Në fakt ka qenë një muaj pushim. Ka qenë një muaj pushim. Edhe u po për një javë. U po për një javë. S'kemi lullit në futbol. Edhe u po për një javë. E lullë 90 minuta të një. Për lejtë të një mëse. Shiko, janë mentalitetet të trajnjere. Vje lëtari, ta leja 2-3 javë. Sa ta ambientohet. Sa të njofi shokët. Ta një ku ke një neshe që s'ke lëtar. Nuk po them neshen që kur s'kishtë dhe më s'kishtë e fare, ka lujtë musa, ka lujtë qëndësur musa. E futi granata u zonin. Futi i njerë, puna ma, që të bëjë? Le aty, tri aty. 20 minuta, 50 minuta. Mirë. Gerte, duke qënë se kemi pasqaruar skemat në rubrikë sportive dikur, duhet më sqarosh të golin e dytë të Kuksit. Kë? Golin e dytë. Hajde, Gerte. Gerdi, e ke dhe këtu? Po shikoj, ajo që kemi thënë qarkullimi topit nga poshtë, ka dhe lojtar ta... Si vjen goli, dua të më shpjegosh. Ka dhe lojtar ta, po ta bërë dhe. Vertikalizim. Musa. Pas horizontal, finalizim perfekt, po që poshtë? Ata e kanë koncept të lojës e tyre, që poshtë? Vjen brojtësi majtë që mbyllë aksionin, abe. Brejtësi majtë, do të shkojmë në aksionin më përpara, sepse... Sa është mërëtësi majtë? Jo, aji ka vajtur. Po, vërëtësi majtë. Ka vajtur, e ka shoqëruar. Bravo, është. Unë jam i bindur që... Se më kujtohet një episod me Kakan, jam i bindur që është zgjedhje personale tia. Ky veprimi që për të përkërkuar thellësin dreca. Dhe trajneri e kërkon atë gjithmonë dalin. Nuk ka sens, brejtësi majtë... Po e futi. Të shkoj në... Në Emiliano, se e qove t'ja të rotacioni? Jo, duke parë që... Nuk ka me kundër t'jo ardi. Ja, ja, ta temu një sekund. Taipi ka zbrit... Ja, në temë, Taipi ka zbritur në vënd... Ajë kërën treshe, kërën treshe. Po, trekën që ka kom gjithë kohës trajnje. Dhe aji futet direkt. Dhe iniciative është nga mezi e larte ati që ka gjetur pozicionin para portës, ka tësuar të pasi. Në qovë se do të kishim. Tani, në qovë se do të kishim mbrojsin e djathë që të ngrijet dhe mbrojsin majtë që e pasin, do të apranoje që janë ngritur dy mbrojsa finalizuan atat dy. Po, kër mbrojsin majtë vinë nga brënda me kombinacion dhe shkon në kraun e kundër në finalizim,
Në qofë se Del Musa më thotë që kam punuar një gjatë jasë. Ja një sekund. Me ndrecën në stërvitje, unë qojmë nga studi të ashtë. Jo, ti mos ikë se nga merë në qafë, po të gjohë. Ja një sekund. Jo vetëm futja në zbritja e me sushurit respektiv. Jam dakord. Po më falo një sekund. Po ka dhe një rotacion tjetër. Futja në brënda e Sulmusit, të krau dhe apja e zonës për Mustën. Në i cili del në përpasin e fundit, pasa iniciativa është e 3-4 e ati që ka gjetur para portës. Po si rotacion ka funksionuar kështu? Do thoja vetëm diçka. Po jam më kujtë në rastin e tillë golit, e kemi punuar gjithë javës. Duke qenë që edhe unë jam i mbrojtës i majtë, edhe Dreca është mbrojtës i majtë, jemi të dy mbrojtës i majtë, edhe shpesh herë ndrojnë vendet, edhe në momentin e golit gjerësinë kam pasur. Në momentin që unë ja pasi, unë jam pothuajse mbrojtës i majtë, edhe Ndreca ka marrë vendin tim dhe ka sulmuar thellësinë me shkurtë. Atëherë, në rregull. Tashi në e ta jepi kanet një sekond pra. Çfarë do bësh tani? Po ja po i them. Jeni vendosur në pozicion fitestar, mbrojtës i majtë me short majtë ju dy? Po. Po. Ë? Po. Dhe ju të dy, domethënë, do të bëni ti do të kapësh vijë fundore dhe ky tjetri. Është ta jepi. Jo, jo. Dhe ky tjetër shkon në finalizim? Zinxhiri ansor, zinxhiri dysh i linjës majtë. Do marrë përsi për finalizimin? Po, së shë përheshme. Zinxhiri ansor është Musta, ky që Brigonin edhe Taipi me sushori respektiv që bëndre këtë që nësorë. Po që do thua është ti që me i Musës lartë është Taipi që do mbylli i pari person që do mbylli kra. Na i nëzori Longon dhe shumë mirë bënë që se ajo që shikojmë është e bukur të shikosh. Ajo që duhet të thënë është që... Për mua të themë sigurisht, është zgjidhje personale tia që e lexoj aftësirë. Unë them që është e punuar, unë them që është e punuar. Unë them që është e punuar, po folu... Familiano, e keni punuar apo jo? Ka dëshep, do të atë që... E keni punuar gjithë javës. Po jo me Ndreca të finalizoj atje. Tash me Ndreca... Mu të shkoj e ti, ma e dakord. Ndreca ka vazhduar aksionin pasi po shikon që... Po jo të shkoj Ndreca, po ta shikosh, në momentin e golit, mbrojtësi i majtë i ekipit e Gnatjas është e shtylla parë. Po, unë këtë desha të thosha... E kënë numrin e Laportës të marim të sugjerojmë Blondës? Jo, unë këtë desha të sugjeroja, se këte pamë shumë e punë. Si do ikësh nga studio, apo? Po, jo, po s'ka përnu këtë të përnoj. Ama, që të ndodhë kjo gjë, që të ndodhë kjo gjë, që është si në PlayStation, po themi, duhet që të keshë Gnatjan për para. Sepse ai lloj skuadrës, atë lloj gjatësie. Nëse Ndreca është ata që sulmojnë portën gjithmonë bën dhe gol. E kishte mishprinë dhundur edhe me Tiranë ka pas 2-3 ratë. Ne do të sugjerojmë në kundër për nuk. A unë do të sugjeroja? Fatmir. Jo. Se e sqaruam gjithë situatën. Jo, unë do kish nga që kam përfituar në rastin që kam Mustën. Ti do sugjeroja të punojmë pak më shumë në ekuilibra të mbrojtës, në transicion negativ, se do t'i kapim prapë siç i kapi Tirana. Edhe pasaj nuk kam ndeshje që të marim vetëm. Po s'ndorën mësim nga ndeshja me Tiranë, mësme që të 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 të. E kanë djerë edhe e ndorën mirë, 4 herë. Fatë mirë, u knaqe me këto... Shumë. Se të shion të kjo, kur bëtë shumë. Me këtë turri që i bërë në Gerti, rëzika i është bërë, ndajca është bërë pishman që i ka bërë gotë. Lexoj hapësirën, jo, bravo qoftë. Edhe mbrojtësi që ka ardhur, mbrojtësi... Po që të më thuhet që Longu e ka punuar me Ndresën finalizimin... Edhe mbrojtësi që ka ardhur... Shiko, jo dhe kjo që pranushme, tanin, edhe jo në kuadrët humorit. Që mund të ketë provuar, unë them që po, jam i bindëm, për deri sa... Ika... Ta mbaroj për... Ta mbaroj... Për deri sa nga ka quditur, pa thojnë zafare, duke futur hilën, që në Sulmus, duke futur Musën që në Sulmus, pëse mos provoj dhe gjera tjilë? Duke u mërzitur se nuk u federua Plumi. Po. Duke dhe duke u mërzitur, duke i revoltuar, 4-0, një revolt me Plumi. Në sëmë dhe për menagerit. Dakor, bra? Gerdi nuk ikë nga studio. Klajdi. Unë ikë që... Në deshi e qëtë dhe menagjuar mirë nga... E kemi bështu? Kemi... Nuk kemi këtë, deshi e është për të komplimentuar gjyqtari Lata, gjithashtu dhe... Gjyqtari sistemi të VAR Meta, gjithashtu dhe asistentët dhe arbitri katër. Ndeshje pa raste, menaxhuar mirë nga arbitrat. S'ka pas raste, ka qenë... Po edhe menaxhim. Ndeshje pa shumë histori, ndoshta? Jo, është në Durrësit. Mirë, sa bukur që kemi dhe ndeshje të këti lojë. Do të vazhdojmë me kronikat e tjera, Partizani bën poker ndaj Teutës, nërkohë që Kastrioti mund Dinamon duke larguar kështu edhe trajneri Shkëmbin. Ndivin kronikën nga kolegu Elban Hasani.
Pukër i Partizanit në Elbasan Arena për Balte Udës në një ndeshje ku Dursakët ishin skuadra prite. 4 gola nga 2 për secilën pjesë i dhan fitoren skuadrës së Dritan Mehmetit, i cili gëzohet fitores, por nuk e mendon se kthesa e shumë pritur ka ardhur. Teut Avion do tregoj vështirësi dhe shumë luati, duke mos arritur të ketë vazhdimsi. Gol në fillimin e ndeshjes për Partizanin, ku ka ishte njeriu që finalizoi aksionin të kuqve, duke i dhënë përsin që i shërbeu kryeqytetasve për të qenë më të qetë dhe më të sigurt për vazhdimin. Presingu i lartë i Partizanit nuk i dha mundësi të Utës të organizoj. Skuka vjoj të ishte problemi kryesor i prapavijës Dursake. Të kuq gjetën golin e dytë pas zhvillimit të një goditje nga këndi. Belica Skuka në fund sare ishin protagonistët e dyfishimit të rezultatit. Te Uta duke e pafuqishme në ndërtim, dërsa Partizani ishte i qetë duke e futur ndeshjen në rrjedhën që i duaj. Pas rikthimit në fush gjërat u komplikuan edhe më shumë për Teutën, kur Asion Daja pati tregoi kartoni i kuq nga kryesori Xhaja, pas protestave për një karton të verë të nxjerrë nga gjyqtari për faull. Gjërat u bën më të lehta për skuadrën e Mehmetit, që vijoi të administronte ndeshjen. Sot a gjeti rrjedhën e parë me të kuq, duke shënuar me kokë pas një goditje dënimi. Fatet e ndeshjes ishin të përcaktuara, ndërsa shifrat përfundimtare në 0-4 i vendosi goli i brazilianit Junior në minutën e 2 të shtesës. Një gol që kërkoi edhe konfirmimin e sistemit VAR, pasi asistenti sinjalizoi për pozicion jashtë loje. 25 pikë dhe vendi 5 për Partizanin, që shkëputet 4 pikë te Utës së vendit të 6. Humbja e 8 në kampionat kishte një faturë të rënd deri diku të pashmangshme për Bledi Shkëmbi. Trajneri korçar mbylli bashkëpunimin me Dinamo, duke larguar nga stoli i bluve pas 19 javësh. Humbja 2-0 ndaj Kastriotit të vendit të fundit bindi presidentin Bardhi për të shkuar në këtë vendim. Krytanët me Emiliano Çelën në stol po tregojnë një tjetër fytyrë. 7 pikë në 4 ndeshjet e fundit janë thuajse aq sa skuadra kishte grumbulluar në 15 javë të kampionatit. Një ndeshje që pa Dinamon më kërkuese në fillim, duke u shfaqur e rrezikshme, por pa konkretizuar asgjë. Loja e ashpër ishte prezente gjatë pjesës së parë, duke bërë që kryesori Myrtja të ndalte disa herë takimin për faule. Rastet për shënim munguan në të dy krahat, duke bërë që fraksioni i parë të mbyllej pa gola. Dinamo e nisi pjesën e dytë me një pretendim për 11 metrësh, që u vlerësua i rregull nga ana e gjyqtarit. Konkret Kastrioti në krahun tjetër finalizoi në minutën e 50 me Betri Grecën. Sulmuesi bëri gjithçka mirë në zonë, duke e dërguar topin pas shpinës së Simonit për epërsinë të tive. Shkëmbi provoi të ndryshonte diçka në formacion, por Dinamo ishte e njëjta, jo konkrete dhe konfuze. Kastrioti i vendosur mirë në fushë dhe agresiv, duke treguar kujdes në prapavi, ndërsa kundërsulmet ishin mundësia për të hipotekuar fitoret. Në të 68-ën vendasi zbritën shpejt në kundërsulm, duke finalizuar sërish me Bedri Grecën, njeriu në momentin tek skuadra krytane, goli i katërt në kampionat për 31 vjeçarin. Dinamo provoi të ndryshonte fatet e ndeshjes, por nuk kishte as qartësinë dhe as saktësinë në momentet kur u shfaq përpara portës. 19 pikë në 19 javë, vendi 7 për Blut që në vazhdim do të drejtohen nga Bledar Devolli. Fitore me shumë vlera për Kastriontin, që ngjitet në kuotën e 15 pikëve, por sërish mbetet e fundit. Jemi përsëri në studion këtë transmetim të drejtë për drejtë në rubrikën sportive. Do të flasim për fitoren e Partizanit ndaj Teutës këtë herë. Muça, një fitore shumë e lehtë u duk për Partizanin ndaj Teutës. Tani ishte Teuta që sishte në ditën e saj të mirë apo duket sikur Partizani ka një marsh më shumë? Për atë fillim që bëri Partizani, domethënë e meritoi që të çnonte, sepse edhe vet loja si po shkonte ato minutat e para, Partizani mori gjithë lojën dorë. E mbajti ekipin e Teutës aty te porta vet, funksionoi mirë, domthonë skuadra në aspektin sulmues, pati pjesëmarrje. Partizani ka filluar që në këtë ndeshje sulmon më shumë lojtar, ka më shumë lëvizshmëri. Edhe që në sulmues, kam thënë, domthonë është një lojtar që është tipik për atë rol. E bën lëvizje të mira aty në zonë. Edhe lëvizja që bëri që mori pasimin, që edhe goli i shnuar ishte. Domethënë dhe Partizani mori dhurat Skuka nga Dinamo. Siç mori Kuksi. E kam thënë atë që Skuka ishte gabim, domthonë. Ikja Skukës ishte gabim, siç ishte ikja Musis gabim, sepse Partizani i vetmi pozicion që ka mangësi është mbrojtësi majt. Luan një lojtar që luan me këmbën e djathtë, është Hadroi është lojtar. Nuk e di. Kam thënë që ka marrë një lojtar tjetër që luan. Por po të kishte edhe Musë, do të kishte. Kamar Fernandinho pranë. Po ka formë. Nuk krahasohet me Musën. Musa ishte lojtar tamam për atë. Partizani ka mundësi tani, më ka lojtar, ka krijuar një frym tjetër. Mbas kësaj fitores, shpresojmë që të bëjë diçka të mirë.
të afrohet më shumë, të kapi më shumë lartësi me pikë. Shikohet që ka dëshirë aty, luhet, ka dëshirë, është një skuadër që ka bërë dhe disa ndryshime, edhe në lojë ka ndryshime, por këtë vit mendoj që duhet të luftoj fort, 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 për të afrohet të kapi, të kapi Kupat e Europës. Po Teuta? Teuta ka një ngërç rezultatesh, skuadër që nuk e di çfarë po ndodh, domethënë me skuadrën sa po shikojmë pa skuadër pa karakter, skuadër pa forcë fare. Sulmuesi i skuadrës që edhe atë që ka pas vetit më të mirë, më pak në mbrojtje ka qenë një skuadër e mirë, e ekuilibruar, që ishte vështirë të shnohej, tani pson gola me shumë lehtësi. Dhe po patë një mbrojtje të tillë, domethënë gjithmonë do ketë probleme, siç ndodhet te Dinamo domethënë që një mbrojtje jo të mirë, domethënë, sepse në herë mbrojtja shpëton edhe rezultatin. Po, po, e vërtet. Gerdi, duket sikur ka rregulluar edhe golat Partizani. Në 4 ndeshje të kësaj faze ka shënuar 7 gola. Në fazën e parë në 9 ndeshje vetëm 8 gola. Po, është vërtet. Unë e pash në ndeshje me Laçin. Nuk ishte, për mua nuk ishte rezultati i drejtë. Pjesë më të madhe të kohës ishte Partizani, që ishte në kërkim, ishte në gjysmën fushën e Laçit. Me një episod u zgjidh në favor të Laçit, por që aty i dha sinjale pozitive. Edhe në ndeshjen e kupës me Dinamon, bëri një paraqitje të mirë, me vështirësi rezultati 1-1. Dhe këtë ndeshje pas normal, ndoshta kur shikoni që shënohet gol që minutën e dytë, të facilitohet edhe të fillon në dishezë ndeshja, por Teuta, qofse të shkojmë me vëmendje edhe 3-4 pritje të shkëlqyera të portierit Çirko, se ndoshta do të kishim ndonjë rezultat tjetër. Nuk e di çfarë ndodh edhe me këtë Teut, sepse edhe në lojë edhe në ndeshjen me Skënderbeun që fituan nuk është se kishin dominancë, ishte në një moment më të mirë Skënderbeu, ishte Teuta që shënoi, por në kompleks ka akoma nuk të bind në lojë. Dhe me që jemi të Partizani, unë duke që një familjes Dinamos, shpesoj që ndoshta bënë një javë falë së mjësjavë për në kupë Partizani dhe më pas le të vazhdoj e surin e mirë në kamenat, të javëroj dhe teknikun dhe meneti. Po, ti tani je i familjes e Flamurtarit, të Partizanit, të Dinamos. Unë jam i familjes, jam i familjes a Gjiu, po... Jam i familjes Dinamo, jam pjesë e këtë Dinamo. Dhe me të tje në familje birësuese, dhe me familja bazë është Haxhiu, pas dhe e shkon kështu nuk. Nuk është mirë të shkoj në shu kështu që të di, por mirë është të ngulljem në aty ku jam. Mirë që mojë shtomi se s'kishtë. Një profesionist ke që bëmë, po tani shumë fjallë italisht ke filluar të futësh, Gerti. Si ke pasur këto, ke filluar bën shumë gjiro ande nga lungomare, më duket. Ne kemi, në Vlorë ne kemi. Ka gjune në lusë në kam dhe... Më Ardi, se kemi dhe qa blunjatë të nga anë atjetër. Lusë kam, jo, pa gjune. Unë kam, e di Ardi që, si pa mërësisht batutave, kam aman me origin nga një Otranto, nga një pshati. Edhe e flasim gjune. Gjithsesi, për të kthyer te Partizani, unë më gëzoj pak se ndryshe, jo, ndryshe nga ndeshja me Laçi. Po. Unë mendoj se këtë radhë Partizani kish gjetur jo edhe pozicionin e lojtarëve. Domethënë u mori 100% sidomos pjesës së lartë. Për të bërë një krahasime me 4-3-3-shin e Laçit. Ndeshja e djeshme ishte një 4-4-2 në Romb me Kallakun, Maja Rombi, e dy Sulmuesi. Në Kallakun, në gotë Rapaj, në gotë shumë. Qartë, që ishte edhe për shkashtë më nga sa. Kurse, do me dhe, unë them, më gëzon këj fakt që u ka gjetur për të marrë 100% që në lojtarë, dhe për të kryuar këto rastet, për të finalizuar këto rastet. Me që ma përmën e Kallaku, qëfar i ka dhënë Kallaku në manovrë Sulmuesi Partizanit? I ka dhënë asistin, pasin e fundit, vertikalizimin, i ka dhënë ngritjen e lojës lartë, i ka dhënë siguri në manovrë Sulmuesi, po këj Kallaku i kësa i ndeshje. Pa. Jo i një ndeshje, i dy ndeshje me vërë pa. Pa. Në me dhënë, këj Kallaku ishte në pozicionin e ti si... Dhe unë mendoj se akoma më shumë do perfekcionohen, se koha është relativisht e shkurtër, do perfekcionohen. Dhe me Kallakun mbrapa shpinës, do dalin në pa ato që thot
Çimi, edhe Skuka, edhe Cara nga ana tjetër. Ja goli i parë tek është. Dhe ajo që mendoi Malaj, asisti Kallakut dhe një ekzekutim perfekt i Skukës. Ajo që mendoi tjetër. Alla Lewandowski. Ajo që mendoi tjetër është që do ekzaltohen cilësitë edhe të Rapajt edhe të Malës në krahu tjetër me pjesëmarrjen në sulm. Domethënë, po ti kjo ishte zgjidhje afër perfekteste, pavarësisht sepse ndihmoi edhe goli që doli shpejt, e ndihmuan dy golat e tjerë ishin situata standarde për një Teut që nuk ishte. Vazhdon të mos jetë. Pra, edhe me një skuadër tjetër vazhdon të mos jetë, nuk e di. Nuk e di ç'a, nuk e di ç'a ndodh. Mirë, ndërkohë me që ke qenë mbrojtës, to goditjet me kokë nga 5 metra si duken? Nuk e kuptova. Në favor apo në... Jo, ke dy goditje me kokë të Partizanit. Shiko, termi që them... Në zonën e Teutës. Shiko, termi që thot, që përdora që nuk ishin, Teuta që nuk ishte, unë këtë kam parasysh, këtë gojë. Do me thënë, të gjithë janë në zonë dhe asë njëri nuk është. Po, qartë. Më qartë se ka që nuk mund të thoja. Po, sepse është... Murë me kokë. Mirë. Të pyes pak Musën se e di që nuk i pëlqen që të flasë për të shkuar, që nuk do të ngacmoj të rishi qenë, po të paktën me sy të lirë, që për nga kuksi, qëfar ka ndryshe këj Partizan? Partizani, do të thoja, nuk është se ka diçka ndryshe, pasi Partizani është shumë larkë përshmërive nga fillimi sezonit, janë pak, ka entuziasm pak ndryshe, pasi edhe ndryshimi e trajnjerë dhe stafit ndodhën këtë gjëra, edhe do të në këtë ndeshje e ka njësë mirë sepse shënoj që në minutën e parë edhe bëhet zdo gjë më e letë. Por që besoj që sezoni Partizani do varet në ndeshje e kupës kundër Dinamos. Edhe Dinamos. Ditën e Inter. Po, besoj do ndajnë shumë gjërë. Sa skuadra ndajnë sezoni në këto ndeshje dhe kupës? Plot. Fatmir, a thua të jetë një pikë these për Partizanin apo është akoma shumë herët për të folur? Po, momentet tila gjithmonë... Se edhe me Mehdi kështu deklarojt, pra vetëm me një fitore të këtë lojë nuk është se është pika e fesë. Nuk i në pare u besoj këtë deklaratave, sepse janë më tepër diplomatike, edhe normale që skuadrat të rri mos fluturoj. Por shenja, duke i shkuar asaj që tha Beari pak më parë, ajo që më... Vërë i përshtypi është pikërisht vendosja e dur. Këtu kemi që, nuk është e re. Po, po. Dhe po kërkojmë autorsinë si studio, po muqësi i karën doja. Këtu duke foru me orë për pozicionë në Kallakut. Se është i Tiranës e që në gjënë. Dhe kam patur bindjen që Kallaku me Lorenzo Vilën do të amenin përdore të utën e sezonë. Nuk e di, është një dështim komplet i skuadrës, dhe pikërish vendosja në vendin e durë, njerëz është përblejët. Pasaj, vinë dhe këto, entuziasmi që i kryot, rezultati që i vjenë, se në fund janë faktor që ndikojnë në fundashtu, si që ndikojnë në të kundërt, tek Teuta, që e konsideroj edhe si një loj smundje të futbolit tonë, që ka të bëhe dhe me cilësin, sepse ne... Nuk kemi më në gjëndje, si që ka ndodhur vite më parë, dekada më parë. Skuadra që qënë filles, po flasë edhe për ato që nuk i kam parë. Në kryimi Partizanin, në 26, cikël, kryimi Dinamos në 50, cikël, Tirana në fund vitet 60. Skuadra... Pra, kishtë një skuadrë të mirë që kryonë një lojtë cikli. Të ndërtuara për sëmbarit. Dhe dominonte. Dhe që vinë dhe dominojnë natyrshëm, sepse kryonë cikli dur, që si që ka një fillim, ka dhe një mbarim. Gjë që nuk po ndodhë. Dhe ne e fshehim këtë me atë rivalitetin, të edhe është rivalitet e fiton kjo e vëndarën. Skuadrët të ketë, sigurisht, mundet që kampionatin mund mësa fitosh edhe për për gole varash, si që ndodhi vjetë. Por, përmbajtja e lojës egziston këtu, të utë është e... nuk e njefë më. Sindroma e ekipit kampion. Të përdoj, nuk mund t'i thuash... Të pak të gjitho vitet e fundit që pas këndërbeu... Shkurt, një... Kështu ka ndodhur me gjithë. Një të ignorantin, kuptimin e mirë të fjallës, nuk mund t'i thuash që shiko kjo ka qënë
Kjo është skuadra kampione, po. E sakt. Klajdi. Atëre, takimi i vështirë në letër, pasi u shënua golat, pastaj u bëi le. Po nuk rezultoi. Po, arbitri Xhaja në fushë, në dhomën e teknologjisë Gjorgji, kemi pas 3 raste në këtë ndeshje. Ky është rasti më i shëmtuar i takimit, do të thosha. Kemi një fall të dhënë në mesin e fushës, nuk e kuptoi reagimin e Asion Dajës, që vjen me një protest verbal ndaj arbitrit, i cili e ndëshkon me karton të verdhë. Nuk e ka ndëshkuar për fallin, por për këtë veprim të tij ndaj arbitrit, e shojmë. Ai duket të falli i qartë. E shikojmë. Duket pra, për protestën ka marrë të verdhën. Për karton të verdhë. Pastaj duket e ka përshkallëzuar. Pastaj duket sikur ka një komunikim mes të dyve dhe arbitri Xhaja ndëshkon me karton të kuq. Kam përshtypjen që këtu informacion se çfarë ka ndodhur. Kam përshtypjen që këtu ka pas ofendim nga ana e Xhajës, nga ana e Dajës kundrejt Xhajës. Ndaj Xhajës. Dhe të gjithë familja. Nga farefisi në prandi. Një pyetje kam, pak të nga eksperjenca. Nga bisedat që kam pas me gjyqtar, gjyqtarë me mjekër që kanë arbitruar në këtë vend. Të tilla raste, nëse ajo që të thotë futbolisti nuk dëgjohet nga tjerë, pra nuk e cënon personalitetin tënd në sytët të tjerëve, anashkalohet. Po në qofë se kemi ofendim. Ofendim, pra po, ofendim, po. Ofendim, po fletë Fatmiri, pra kurse dëgjojnë të tjerët, mund ta anashkalohet, të dëgjon vetëm arbitri. Ka dy interpretime kjo bisedë. Sepse që ta mbyll, një nga si thua leksionet që marrin gjyqtarët është që përpara se të arbitrojnë një ndeshje, duhet të sjellin kujtesë skuadrat, temperamentet e futbollistëve dhe karakterët. Asion Dajë përveç se një lojtar. Asion Dajë nuk është ndonjë është etalon i sjelljes i Sa është edhe Tironës? Nërë, po edhe që e Tironës është ka përshtypje. Gjithë problemi këtu është... Nuk i falet, arbitri Xhaja. Nuk i falet lojtarit. Arbitri Xhaja është arbitri FIFA-s, arbitri me personalitet. A ishë i falit dukshëm. Daja vjen me këmë me duar për të kërkuar. Nuk e kundështoj. Nuk i falet asionit. Tani, kur Daja merë kartonin e verë, nuk ka pëse vazhdojnë më momentin aty. Nuk ka nashkaluet kjo moment, bie personalitet, bie personalitet i arbitrit në këtë moment. Ju keni shumë të drejtë. Edhe unë personalisht kam ofenduar, për shkak të çfarë duhet bëj arbitri? Momente të tilla. Po, ja, shiko. Unë kam pasur të bëj. E kam pasur lojtar. Dy fjalë. Qelluse dhe e kam pasur lojtar dal. Djalë më të mirë, djalë më të mirë, nuk ka. Po në të rast, shiko, ka edhe Xhaja. Ka dy momente. Edhe Xhaja është i njëjti, edhe Xhaja. E meriton ka të çfarë ti thosh, edhe Xhaja. Edhe Xhaja është kemi një kod të pashkruar. Unë e njoh, është element. Kemi një kod të pashkruar në arbitrim me lojtarët. Ka dy gjëra. Ose do ofendohesh me lojtarët, arbitër, lojtar, lojtar, arbitër, ose arbitri nëse vendos standardin e kartonit i jep karton. Nuk kam më. Ka gabuar. Domethënë, kam përshtypjen që këtu ka lojtari. Lojtari, po thon për Dajën, jo për Xhajën. Po, djalë më të mirë, lojtar më punëtor, djalë më korrekt nuk ka pa. Tu e ke dëgjuar pikë. Një zjatë karrierë do ka bojë. Kurt Muhamedi, Xhaja nuk e fali Dajën. Nuk e fali. Mirë, rasti tjetër. Kemi momentin e shënimit të golit, në mos gaboj. Jo kemi fillimisht momentin e minutës 69, ku asistenti ka lejuar lojën të vazhdoj, pamjet duket sikur pozicioni është i rregullt, më pas mbarimit të aksionit, asistenti ka sinjalizuar për offside. Në këto pamje që kemi duket sikur ka gabuar. Ky është momenti. Ky... Ndyshim. Shumë ndyshim. Edhe mund të... Me gjitha të për protokollin e ka... E ka po këtë rastin tjetër, ma shpjegu pak tani, shbën për ansori. Gjithë... Po, ta vijat tjema, është i dursaku të vijat, është gabim, pasi këtu futbolisti para fundit është portieri. Po mirë, si mund ta bëj këtë gabim? Asistenti është i pozicionuar mjaft mirë dhe i përqendruar në linjë me portierin. Atëherë si ka shpëtuar lojtarit e Udës? Këtu shqyqyq ishte Gjorgji në varë që edhe golse. Do ishte anulluar goli. Jo se do bënde ndonjë diferencë. Okej.
Gabimi asistentit. Edhe Ermal Beci që ishte në regjinë e ndeshjes e kthen te këtë, jo më. Ta kap shpesh. Është rast i vështirë për ta kap si gjyqtar. I vështirë është proporcionimi e bërit. Si, megjithatë. Ky rast i vështirë Muça? Po për ta kap. Nuk e shikon fare, nuk e shikon fare atë lojtarin e fundit të këtë. Nga që është vi fatale. Atë lojtarin e vjes fatale nuk e shikon fare. Sa shohësh? Varri është puton. Kto janë raste që nuk duhet humbur. Tani si mund mos ti shikosh qaqen aty? Po në rast se ndoshta e kemi një përgjigje se na ka ndodhur herë tjetër. Arbitri ka autoritetin që ta injoroj ngritjen e flamurit ansori, sepse kam bindjen që arbitri ndoshta se ka parë. Po them, nëse ka parë dhe ka ai mund ta marr vendimin pastaj le të pritet vari drejt qendrës e merr arbitri. Patjetër, arbitri kryesor ka vendimarrje në çdo moment. Kështu që ndodhe edhe kështu. Kto ka qenë rastet në këtë takim? Më shumë pun ka pasur ofsajdi sesa ndeshja. Në këtë ndeshje. Mirë, shkojmë tek fitoria e Kastriotit, sepse do të merrem sigurisht pak edhe me Dinamon, por fillimisht i japim vlerat kësaj fitore të Kastriotit që duket se po i trazon ujrat, po i trazon kështu me down aty në fund të tabelës së klasifikimit. Fitoi 2-0 me Teutën, barazoi me Partizanin, fiton 2-0 me Dinamo. E ka merituar, deri tani domun ka marrë shumë pikë. Pavarësisht se nisi Nation Cage, Dinamo pati momente që edhe mund ta kishte goditur në fillim dhe mund ta kishte bërë më të lehtë lojën për veten e vet. Por pjesën e dytë pastaj ndodhi e kundërt. Kastrioti pas shënimit të golit të parë e dominoi lojën, ishte më prezent lojë, pati momente të mira. E meritoj fitoren, jo vetëm të kjo ndeshje, për gjitha ndeshje, përveç ndeshje me Vlasdin, që edhe aty ka bëjë ndeshje të mirë, që mund të mërë të pikë, i ndeshje dinjitoze, por në këto javë, dhe mund ka... Javën e kaluar, më duke të si kur të fitoj edhe një ndeshje, shkon një pikë, sepse është vetëm një pikë, largë Skënderbeu dhe Ignatjas. Qëfar kalendari ka, por është një ekip që më fushën e vetë. Kuksin ka. Po, dojtë një ekip... Ja, Emiliano do përbalet me Kastriotin agresiv. është një fushë e vështirë për gjithë tani, se edhe nga shira dhe nga fusha do dëmtohet më shumë dhe do bëhet shumë fushë e vështirë për gjithë to ekipet që din të luajnë mirë me topin. Do shkojtë do luj Tirana dhe do luj Kuksi, por në i teren që mund të rëndohet, to ekipet që kanë cilësi do e kënë vështirë. Plus e Kastrioti është një ekip që ka grind, ka karakter, luan fort. Kam përshtype, ka bërë edhe njerë një, kam përshtype me Devollin, deri në fund. Do më dhe ka bërë një këses të këti loj, edhe gjithmonë e ka, kur e merë këta agresivitetin, do më dhe është një ekip shumë e vështirë. Jo, edhe në loj ka pra qitë loj të mirë, por është një skuadrë që është, e kam thëmë pjetë, dojtë shumë e vështirë atë në fushë, me i marë. Ja ku kësi shkon, edhe ju ku ndeshin e stadiumi? Akoma nuk është vendosur stadiumi. Mendoj që do tjetë përsëri stadiumi i Rogozhinës. Po? Me stadium, po nuk është zyrtare. Po që... Qëfar rivali tani është Kastrioti? Kastrioti... Edhe pësë është i fundit në renditja, po... Me Kastrioti. Eshte kusha juj? Po. Kuksi Kastrioti. E do një të lirë një Rogozhinë? Po, dërë opcionet që janë, besoj është me i mirë, se s'ka opcionet ti. Se nuk është Elbasani? Elbasani është Dinamo, me daj, fundja për kampionat. Kuksi do, ju duhet keni fushë mirë, sa më cilësore. Edhe jo, së është fushë e keqë, Ignatis. Po, kurse kanë të vetën... Nuk është si Elbasani. Nuk është si Elbasani, nuk është fushë e keqë. Por në përmasa... Përmasa është okej, është olimpikë. Po, 105-68. Edhe si shpo thua e Kastrioti... Lërë Boricin dhe të Muqa. Ja, jo, në thëmë fushë të mirë, kush është fusha me mirë, dhe kukësi të luan poshtë, luan... Ose se janë gjitha kipit pritë edhe... Po, edhe Vlaznia, po, e vërtet, po. Është pritë se në fushë me mirë. Edhe mund, kam fillu dhe shira tani edhe dëmtonë. Po, e vërtet. A, tere. Shë thua që Kastrioti është ekip mjafti mirë edhe po bënë mirë të javë të funit dhe besoj ka bërë mirë kampionatit që nuk ka si ekip të deklaruar si i vdekur, i thënë që ka dalë jashtë gare dhe Kastrioti po bënë shumë mirë dhe normalisht që do t'i japim rëndësinë e duhur, pasi çdo tre pikë është i njëjtë, si me ekipin e parë dhe të fundit. Mirë, shkojmë tek familjari Dinamos tani, për të folur pak për Dinamon. Niset me Çinedu edhe me Reginaldon, kësaj radhe. Po prap nuk kërë se pati në një ndryshim. Shkoj, është preja, kur vine keqja viderën, bajti disa javë që përveç fatit keqjit në në rastet që kryojnë. Ndëshe me Ignatjen ishin, betëm Denison kështë rastet pasra dhe... Nuk i shënojnë. Nuk i finalizuan.
vinë, është një ndeshje mungon Sofranak, pastaj në ndeshje tjetër mungon Imami. Duhet të prishësh, është pranuar që është bërë një gabim në ndërtim, nuk kanë një zvendësues direkt për një qendrëmbrojtësi dhe sa, një herë është kthyer Sidibe, pastaj Demiri është zhvendosur në qendrëmbrojtjes, në Rogozhin luajti Demiri. Dhe në momentin që ti krijon një mekanizëm që funksionon, të them deri diku, dhe për nevojë pastaj e heq një halk dhe për të rregulluar një repart tjetër prish diçka në repartin mes fushës, pastaj fillojnë këto problematikat. Pas në rasti kur themi që Dinamo mundet nga Tirana me një episod, 1-0, mbaron ndeshje. Rasti i Cinedut që BV, vetëm jashtë nuk mund të nxitet ai top, qofse e dhalli shpar kronika, regjia. Kur ishte 1-0? Kishte 0-0. 0-0. Fillim i lojës. Ishte fillim i lojës, ishte rezultati 0-0. Okej, fillim. Goditi nga krau djathtë në BV fatale, e nxirr diagonal jashtë. Domethënë e pashpjegueshme. Mund të shënojmë ai gol, do të kishim një rëdhje pa... Tha, mendova se i kishe për këtë. Jo, është në pjesën e parë. Ky është rasti i Bardit me kokë. Po pra, ky ishte në 0-0, po. Sali është paraqitur. Sali është hynë dhe portierët e mirë të fituarët kampionatit. Dhe provoj me dy sëmus, sepse edhe kota shi të themi që Reginald do të vitë, marë gjëndjen, si diskutim që bete për shkurten, lojtarë që vini janë ardhani, por që nevoja për pik dhe duhet që të luajnë të dy nga filimi, po edhe si ne du vetë, nuk ka qenë 100% qenetisë, sepse ka vini edhe i nga dëmtimi dhe nga sëmundi që kaloi Covid. Sabin Lille është i vetëmi që është përshtatur, po thëjemi, është afër optimales. Denison edhe sinjalet mira, disa momente ndeshjet caktuara, por që nuk është konstant, në më thënë dhe ai nuk të garanton do të 90 minutës me ritëm të lartë. Por, tash, episodet kunder, e kam penalizuar, ashtu si shkundur për në penalizuar dhe trajnë e shkëmbi. Qëfar i duhet më shumë se skuadre përveç motivimit të devollit? Dhe më të regoj qëfar këshille i dhe me që pive kafe? Qëko, ne... Ti e ke për këtë rast, apo jo? Po. Mos e kanë zirë e i kryes. Jo, me i ka përrekur... Se më sigur që e kanë zirë. E ka përrekur si ne du... Ka qënë devim? Mund t'a këtë kapa i kryes për para së cimin, nuk jam shumë sigur. Ja shikoj dhe njerë. Njëra si shkantove, me ndoze ka heqë mbrojtë. Dukët si kur e ka larguar mbrojtë. E pra, mund duket e ka larguar i kryes, jo që njëse ka prejtë. Se vetë e së mund të humbe. Ka të drejtë gerë. E ka nëzirë kokën për para. Dhe... Ne kemi folur. Tani, që mund ndryshojnë? Aty mund të... Në rraset kur një skuadër umbet disa ndeshje, dhe klima nuk është tensionor, themi, se unë kam marrë gjithmonë konfirmimi që ata e në stërvitën mirë, me entuziazëm, për gjithë lojtarët. Dhe më vjen mirë kërë dëgjoj që një skuadrë stërvitën mirë, dhe thotë që edhe shkëmbit është për gjithë skuadrës, se nuk është se shkëmbit nuk e le mëndje që të vazhdojnë të drejtonë një skuadrë që mësë shkëmbit pas ekipi. Në stërvitë është mirë, i përgjithë është një stërvitje, episodet, të shi merë faturën drejnëri. Nuk ishte vetëm kampionat e episode, shkuj Dinamos. Tani, të mos i këtemi procesin të rrimë shtrëmbër e të flasin drejt. Edhe njerë, mos i këtemi procesin të rrimë, dështë që është pranuar, që është gabuar që ndërtim. Jam dakord. Por, them për pjesën... Ani këshillën që i dhe devollin më thuaj se si gjithmonë fletë gjusëmore. Dhe ndërkohë nuk kemi dhe ka shumë kontë që s'pozicion. Po prapo, nuk është se ka nevoj. Unë e vetë me gjë të i uroj vetë në barësitë, që të këshillës. Ta se si blonjati kështë edhe në e këshillë. Po jes, nuk, edhe nuk, unë nuk gudzoj njërë tja, por që edhe i ma prejtë shkurë, sepse në fundë-fundit është a i që do të drejtoj, do të marra i fotonë. Pa tjetër që po. Ardi, kjo Dinamo. Po nga to që reshtoj Gerti, për mua vetëm një i lachë është, ta qëmë të kishe lachit, se s'kemi që dikme mënetës. Me a gjithë ato... Kjo ndodhë kur ke shumë vlonjat në studio. Jo, po tani po fole për fatin e keshë, në kutë si ta gjimë po fole për fatin e keshë. Themëm, po më mendoj që shpresoj shumë në fakt, shpresoj shumë që të ketë një impact devollit, të një njektoj pak në ajo...
grinta e ti na grinta. Por mendoj që nuk ka vetëm nevojë për grind. Ka nevojë edhe për organizim, edhe për besim, edhe për organizim. Dhe unë shikoj edhe një gjë tjetër për Irdhës e Vërtetës. Se folëm pak për Krujën, për Kastrioti. Por Kastrioti është një skuadër që përveç se lufton për mbijetesë, është një skuadër që edhe rrit lojtarë. Është skuadër edhe prom, edhe rinon pleqërin. Grecën, un kam parë një Dona Sanit për Binç. Nuk e kisha parë kohë, edhe pse jo në kushtet optimale të strukturës së tij, po e kam parë një njerëz me dëshirë, me grind. Do më kanë gjetur një gjutë për bashkë, të gjithë bashkë. Dhe më duket se luan Portieri po. Sali po e po, e thash edhe herës tjetër. Që është produkti joni. Dhe më duket se Kastrioti luan edhe për të shpëtuar, edhe për të marrë një rog. Këto prodhime tuaja vetëm furnizoni të tjera se vetë jeni në kategori 2. Po lëna ti se dhe ti na vlora. Unë na vlora. Dhe po thosha që Kastrioti nuk luan vetëm për të shpëtuar në kategorinë. Po luan për të marrë edhe një rog. Kurse te Dinamo i kanë marrë rogat dhe nuk e di për çfarë luajnë. Me që t'i kthem edhe njerë asaj të parës që insinuatës që odi Gerti për Shkodrën. E kupton? Që kanë marrë apo s'kanë marrë. Dhe Dinamo është një klub që funksionon si perëndimor në administrim, por është si Ballkanas e shumë, por është tamam shqiptar në fushën e lojës. Fatmir, ke ndonjë gjë për të shtuar për këtë? No. Për këtë ndeshje? Jo. Sidomos për Kastrioti se duhet të japi meritat që po e bën realisht shumë të bukur kampionatin. Ne kemi dhënë meritat. Jo, jo. Po më mund t'ja japi dhe Fatmirit shketi. Po sepse na akuzoi Ardi që po flasim vetëm për Dinamon, pyetja u bë për Dinamon, nuk është sepse duket sikur dalim keq edhe me. Jo, nuk dashum, po Kastrioti ama ka meritat e saj në momentin që më erdhi mua e mbushon Kastriotin. Mos nga ide. Episodi pro. Tirana vën çik veton tani. Jo, jo. Vetëm janë të fushës, janë zanat, ne shohim qasë që ato që i shohim në fushën e lojës edhe pak më përtej në kuptimin e kësaj që u përmend për Dinamon, për shembull, rarisht vjen keqse që një investimi i çuar dëm edhe nga një herë, sigurisht që ne do merremi edhe me rastet e humbura dhe me mungesën e fatit se janë pjesë e lojës, po kësaj bi kur pranon që themelet janë vu keq, si e pse merresh me tjekullat e qitë, edhe në sekundarë të pesë. Kështu që ajo që mungon aty, dhe që mund nuk kam pambarësisht se ka dhëmë prova dhe voli të drejtimit, por që nuk pres në një qamet për mirë aty, është edhe i detaj që unë e kam bindje personale dhe ndoshta mund të shërbeje dhe si temë për ta diskutuar dhe këta gjenë specialisti. Pavarësisht se e kam thënë edhe herë tjera, pavarësisht se ne nuk mund pretendojmë që kemi shkollë futboll. Pra, shkolla futboll. Po, klasa i kemi. Dhe këto klasa ka specifikat e veta, Tirana. Është, me një herë, dallon kërë është në fushën e lojës për shpirtin e garës e tjera. Partizani, për vrullë. Dinamo ka qenë për qëndistari, si më thonë, bashkë me Vllaznin. Dhe nuk ka të bëj fare, paktën si pas gjykimit tim. Nuk ka të bëj fare, kalojnë vitet, kalojnë njerëzit, ndrohen futbolistët. Fanella si kur... Gjinsin gjelet, thua. Fanella si kur e mbatë. Sa për shëmbull, për argumentim, luftëtari i Milinkovic, onë këshim harru fare Brahon e kompani. Se të shilët në ajo, është në adënën e klubit. Dhe një klubi si Dinamo, një skuadrë si Dinamo, që pëjtoj që në fillesët e saj me të ndjerën zë një kinali, më pas me njerën së skëmeri a reci, kanë qenë gjithmonë trajner që i kanë shkuar më tepër lojës e sa fizizitetit të saj, temperamentit e kështu jonë. Pra ndaj, e kam pak të dyshim. Shkemë më qa serios fare. Pa pra se e trajneri Dinamos e dhe ti... Jumë regullë? Jo, në këtë prizëm, projekti që ka Dinamo si klub, është për të lavdruar projekti që ka po mos harroni që ka filluar është viti i parë që ka filluar që me afrimin edhe unë me hatin që me afrimin e specialistëve që me
me sigurimin e infrastrukturës. Pra është në hapat e parë dhe kanë, është për të përshëndetur, sepse për mua, në këndvështrimin tim, është një nga projektet më të mira në Shqipëri për moshë. Të lutem, edhe kundër është to, jemi në invers, jemi në të kundër. Një organizim i mirë e bën një skuadër të mirë. Një skuadër të mirë mund ta bësh edhe, po them, në mënyrë rastësore. I gjete momentarisht. Këtu ekziston baza. Prandaj teknikët, specialistët e fundit nuk duhet fshihen që është viti i parë. Ne kemi pasur skuadrat vitit të parë që janë ndërtuar kur ka patur bazë. Si erdhi për herë të parë në dorë e dytë. Jo, un po flas për poshtë, për pjesën e shkollës së Dinamos. Pastaj pjesa lartë duhet ta bëj një Dinamo vit. Pjesën lartë atë që duhet ta bëj një Dinamo vit. Dinamo vit është tjetër histori. Jo, ajo që thotë Ardi, sepse ne stërvitemi atje në pesë, në një kompleks jemi. Dhe ne jemi organizuar nga zero si vjet, gjithë që nga U9-ta deri tek U21-shi. Dinamo ka filluar çdo gjë nga zero si vjet. Deri tani këto momente po janë po ecin mirë që nga U13-ta, 15-ta, 17-ta, 19-ta, 21-shit, jemi po thoj që kryesojmë me kategoritë e parë, sepse jemi krijuar rishtas. Dhe investimi në ekipin e parë është serioz, dhe dimë të gjithë, një skuadër profesioniste në organizim në gjithë anët. Nështë ti këthejmë pak asaj të zotineri, jam dhe si jam dakord, unë kam qënë me këtë mendim, por që momenti që lëvë, mori filozofinë e Guardiolës tek Gjermania, themi e famshme që kampion e bote që filloi me topin poshtë, vertikalizim, me tiki-taka, me një Gjermani që ka qenë racionale, me lanën si gjashtë, cinike, më shkonte shumë shpejt e porta kundërshtare, ishte agresive, psonte shumë pak. Ndryshoi, ka ndryshuar tash edhe ka ngelur pak a shumë edhe me ngeli si filozofi, u futë Bayerni, po vazhdojnë të tjerë të Bayerni. Dhe nuk do të kemi, nuk do ngelemi me nëndecën. Dinamo nesër... Nuk e duam nëndecën, e duam këtu, vapor. Po pra, nesër Dinamo mund të jetë një skuadër që të ketë grindën e Tiranës, të ketë fantazinë e Vllaznis, mund të jetë një skuadër me kompletuar. Do shta me bukur nga jo që ka bërë historisë. Nuk bëhet do të kur Dinamo, Fatmir. Nuk bëhet do të kur Dinamo atëre, po është se është këshu, do funksionoj këshu, nuk bëhet do të kur Dinamo. Mund të bëhet, thash. Jo, pa nuk bëtë shumë. Dinamo, Fatmiri, po e ka bëjt denë, është që njerëzit e Dinamos, duhet të ishin edhe disa njerës të Dinamos për të bërë Dinamon, për të qënë brand, se bëjt është marë për brand Dinamo. Na e hoqë e gjerti nga puna, mo arde. Jo, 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 jo. Po them, për të ardhur të logike Fatmirit, nuk e ditë të kuptova drejt, Fatmir. Jo, drejt, shumë drejt. Mirë, e cim se jemi në fund, shkojmë të Glonjati Urti Studios. Atëre, tu kemi në Mosgaboj tre raste për Moviol, gjyqtari Indrit Myrthia nga Shkodra. Rasti i parë është ky, është menduar fillimisht për 11 metrës, por në këtë pamje që ne kemi, duket qartësisht që mbrojtësi largon topin dhe më pas sulmuesi shkel mbrojtësin. Ja, këtu. E shojmë topin që largohet pasën nga mbrojtësin. Dhe pasaj sulmuesi shkel mbrojtësin. Pa. I drejt vendimi arbitrit për të vazhduar lojen. Pa. Kemi të moment, arbitrin ndërshkon me karton të verë dhe... Si dibe. Është karton i verë, nuk e ka topin në zotrim Greca, dhe kjo e bën që tjetë karton i verë. Dhe më thënë, pretendohet për heqe mundësis pas të shënimit golit, por nuk është e tjetë, sepse nuk e ka topin zotrim. Janë ato argumentat që ne përdorim, ose kriteri që ne përdorim në çdo emision. Kemi një fall të akorduar në favor të Dinamos. Do të thosha për t'i bërë qefin Dinamos ishte kjo fall, sepse nuk kemi të bëjmë fare me fall, është ndërryrje shumë korekte. Është vëshëllur në mënyrë të gabuar. Me shojë më shfall për Dinamo kjo. A ty s'ka ngritje takja aty? Asa është fall. A i ka lërguat topin. Ka lërguat topin. Pastër. Këto ishin rastet e diskutueshme. Kemi mbritur në fund të rubrikës sportive edhe për këtë javë. Ju kujtoj që kampionati, ose më saktë futbolli shqiptar, kthehet në mesjavë me ndeshjet e Kupës Shqipërisë. Do të kemi të mërkurën Teuta Skënderbeu, të njëjtën Laçi Egnatia, Vllaznia Flamurtari dhe Partizani Dinamo ditën e njëjtën në orën 18 në Air Albania. Ardi, çdo ndodh me Flamurtarin? Të rikujtoj të kaluarën.
Ne shpesoj që të bëj një figurë të shkëlqyer sepse los në tempullin e futbollit, takohen dy zotrinë që nuk prandaj them se mala jashtë Fatmiri që par atje që me vllaznin edhe me takohen dy zotrinë të futbollit shqiptar. Nostalgji e madhe. Shpresoj shumë që të shkojë ndeshje mirë, duke qenë se ka ikur edhe golin në fushë kundërshtare. Është një ndeshje që do filluar në e para. Nuk ka asnjë lloj ngarkese tjetër, presion nuk kanë. Shpresoj shumë që të shkojnë mirë. Të shpresojmë. Ndërkohë RTS Sport do të jetë një javë vërtet e ngjeshur me sport, sepse ditën e mërkurë të njëjtë luajnë gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë në voleboll për femra dhe meshkuj, të mërkurë të njëjtë luajnë edhe gjysmëfinalet e Kupës së Mbretit në Spanjë. Ne sigurisht do të shihemi të hënën e ardhshme në orën 22, sepse java e ardhshme është të dielën dhe të hënën. Kuksi Kastrioti, ditën e diel, po ashtu dhe Vllaznia Teuta, Dinamo Laçi, Skënderbeu Partizani dhe Tirana Egnatia të hënë. Falenderoj shumë Ardi Behari që na bëri sërish vizitë, gjithmonë kënaqësi. Emiliano Musën, suksese në vazhdim, si mbrojtës apo si sulmues, ta urojmë. Të shikojmë. Të shohim se si do shkojë. Faleminderit Gerta Xhiu, gjithmonë e më shumë kënaqësi kur jemi së bashku dhe si gjithmonë edhe Muçën Nerin. Ja ta japu fjallën dhe kolën që jemi si gjithmonë bashkë. Falënderimin e duat veçantë, se kam qënë tek pullët. Si tek? Dy vlonjë, tre vlonjatë sa fi. Musa ka lujtë me vlonë, Qimi ka qenë trener ke vlonë, ti vlonjatë. Po ama që qënë, përfajsuesi më i denjë i Tiranës, i Tironës, me ndje. Mirë, shihemi përsëri të hënën e ardhshme, mos harroni në orën 22. Falënderit për vëmendjen për sotë.